publiku ka vendosur. Ja, bau, një herë bota e Barcelet. Që ke zhine e shinkna, që ku së ndëruar, për shëndetje. Si jeni dhe pak rafje mësafiri, këtë javë e pyta stafin se këta e mangjarje. Ta jetojnë në këtë univers edhe enjoyin. I kemi do shok të asit të asiv krejt mandë që të ka ty bestikvas, kishë ndodhë kur gjonë Kosovë, e që ditëshme. Do më thonë, kanë vazhdu ato avazet e vjetra. Shka do shta tjetër, më thonë mërë tjetër, për pare se më shku të mësafiri, na e falendrojmë shumë sponsorin e famshëm UPay Card. Kartela famshme nga shtëpia famshme Unionet Western Union. Kjo kartel nuk lëp as mirë bojtje, as asisena dhe do modaliteti që në këshina. Jo, kjo vet e zoja e krynë punt vet, që i ka ma mirë në Kosovë, është Mastercard, mëni me pagu në krejt botën, qysh mi pas këta së kërën që e kom edhe pjesa dërmuse e stafit ta, krejt apo? Good. E, qysh mu pais me këtë kartel së kërën edhe stafi jonë, thjesht në Unionet Western Union, shkoni me një fatur që keni pagu një rrymë ose diçka tjetër në përshpi, edhe pajisini me për pak dit, vjen kartela si zotni, ko të shkoni atë e Unionet, që të ka që dikush pare, bërë qatë vërst, që të ka që shtirit tujat, moshe kartelet, dhe me këto pagu në kudo të do loqka ty, mos harroni cashback, mos harroni plus që Unionet UPay ka marveshe me plot kompani në për Kosovë, me të cilat bashkëpunon dhe prap ju fitoni si blerës, kur paguni, sa ma shumë që përdorni, aq ma shumë fitoni. Ka dale, më sugut, se ta që kalëzë edhe dishka tjetër, i Western Union ka fillu bashkëpunimin me postën Post Office LTD LTD, në ku? Mbretërinë e Bashkuar, United Kingdom. Po pra, tashmë shërbimet e Western Union ofrohen në kohë reale në mbi 2600 zyra postare anëmban Great Britain, United Kingdom, pra mbretërisë bashkuar, duke ju mundësuar mira qytetarëve tanë që punojnë e jetojnë në mbretërinë e bashkuar, që vinë ma pranë familjeve e njerëzve të dashur. Gjithashtu, tani me provizionet më të lira në gjithë botën mund të dërgoni para. Ku do një lapromanda një shtetë, Kroaci, po, Gjermoni, po, Zvicër, Qishmërjo, Bosni, se komplet, sepse quhet UPay, Western Union. Baba i kësaj pune. Falinderit shumë UPay kartelën gjepë, se cili kanë vetat. Javën e kaluar, patëm një mësafirë shumë të dashur, Dafin, në haknaq edhe një shembol se si mësafirt nga estrada duhet të ndërtojnë emisionin pa komplekse, po ka laje ka Dafi pa komplekse se kënon të than. Po valla krejt, zdi që është sionik kongtar për Kosovës qatë natë azil me lyp. Po kjo është një këshil për estrada, vjen pa komplekse, artiste qohet, se në bon, okej, kur qohet. Për mu vazhdo një jo e strada, që është kini marak me, shiko, piti, po, une, me rajt. E sot tem tjetër kemi. Shumë me vlerë, interesante, diskutabile. Pse diskutabile? Për neve shqiptarve, që është kanë dash, kush ka dash, në ka shkru historinë. E kemi sot të një profesor doktor, i cili fletë, rjedhshëm, pa frikë, edhe pse ka pasur që kanë sulmu, kë e vazhdon punën. Dhe, shka do që flet, aj, kush do që ka, kundër ti dishka, fakteve ti që i sjell, e keni në ligjeratha, e keni në akademi, shkoni kundër, argumentoni. Bisetën e bojmë edhe mes harofra arbeni, shala, sarajmi vetë, shka puna jonë, e shqiptarve. Që harroj, kalzom. Ftojmë skenë, profesor Frasher Demaj. Falimderit që na ke ardhur. Hajde, shoq.
Prafshi të gazinit, kështu kem në, hajde shoq. Mirë se ju gjeta, shoq. A moj dullë, shoq. Mirë. Telefonin e paske, që të vyrë me komunikumën e kom... Lirisht? Jo, e kom nalë, fakt, telefonin për të mos në pingu në këtë komunikim që të kemi bashkë për këto minuta sa dhe t'jem në... Sa dhe t'jem, sa dojmë, na bojmë, se fillimisht normal që ju falenderoj që na ke ardhë... Knaqësia ime se s'kam qenë kogja moti. 7 vjetë i kishe pas, 7 vjeta. Gjdo 7 vjetë historija ndryshon bëco, e jona. Kur dojnë mi bo London perspektiv, ose ardhëmëri, se historija për djetë, e ju ka shku me ne? Jo. Ku kemi nga perspektiva? Perspektiva është projekcion. Që nuk ka nevoj për mu shkru, por janë njerëzit të cilët janë përgjegjës, edhe duhet me projektu të ardhme në vendit vetë, edhe të ardhme në rinis, edhe të ardhme në gjeneratave dhe brezare. Këto ja gjujte klasës politike? E din këta vetë edhe hiqë pa ja u gjujtë. Edhe pak akademis shkencave, arteve të Kosovës. Tanave ka pak. Okej. Frasher, përshetisim sonte, mirë po, nëse pajtohosh, besoj që pajtohosh, penalëm 1912 të këmej, edhe kemi mi gërshetu dhe me disa foto, i kemi da disa personalitete të mdoja shqiptare, dhe dilema kryesore e jona është shko puna jonë. Nëse kjo histori, arben e këshyra histori, me nova që është high story, dhe me nxarjet, kërësore, më sigurim që aty të ka marrë me fjalla histori. Frasha, bënë shqipëla, me në thonë, shko puna jonë, a jemi 1.700.000-1.800.000 shqiptar, krejt shqiptar. Son të kameranu pa këtu folë. Ska asë një lej problemi. Kameranu jo ty, kameranu vetën, ty poplin tonë. A jemi krejt një sajtë. Kur vinë emisionën, s'kom kriterë, dhe më thonë. Ju e një në drejten të uj, pa e që jam edhe unë në drejten time. Unë e mëjmë e po pytje e... Absolutisht. Jo normale, po unë e kam një... Jo, pas më të voglin problem, sepse unë konsidoj që pytje jo normale nuk ka. Po ka pytje edhe mi bazën e faktit, kur bëhet pytje edhe si bëhet pytje, mund të ketë një shqetsim brenda. Po. Që realisht, kër është i karakterit fushës timet historis, natyrisht, unë marë përgjithsin, me asa di dhe mëj për që përgjegjur interesimit tënë dhe interesimit... Pra ndaj jeni sonë të këtu si profesionist, pra ndaj edhe unë më tu si i paditur i kësaj fushë. Ju falenderoj shumë. Po dilema t'i kom se sështë të mund shme më konë në i njëti popull edhe më pas ka që shumë kundërthënje, nërveti. Ka i problem. Shqipë me si në të përzinë, mërë ti sytë ma vetë, unë sytë bëj kafë, marë frashe. Njoni shtë pishtuj du të buqumë. Paras të ta themi, dhe më thonë, interesimin të uj konkret, me gjithatë du të thëmdi shka që është e për interesant për shikusit të uj që për në ndjekin. Ka popuj që kanë pas shumë fatë, dhe ka popuj që kanë pas shumë fatë keqësi në historinë e zhvillimit të tyre. Dhe na për fatë keqë jemi ndër popuj që kemi pas shumë fatë keqësi në zhvillimet tona historike. Në qësë të telegrafikisht flasim për historinë tonë të këtyre 2000 viteve të fundit, atëhere me përgjësit plotë e them që në fillim të shekullit parë pas erës tonë ose pas linjës Krishtit, teritoret ilire që përfshinin tokat nga Slovenia e sotme, e derin e kufi me greket, rënë në sundimin e perandorisë romake. Perandoria romake në sundaj për rreth 500 vjetë. Në shekullin 5, ajo unda, në dy pjesë. Në perandorin romake të lindjes dhe të perendimit. Teritoret tona mbeten nën perandorin e lindjes, se cila me kalimin e kohës të quajt perandoria bizantine. Perandoria Bizantine shkatërrohet në vitin 1453, kur kryeqytetin që ishte Bizant, pastaj u quajt Konstantinopoj, kur e pushtuan turqit u quajt Stamboll, mirë po me pushtimet e turqëve Osman, ra Perandoria Bizantine. Para se të vind e Perandoria Osmane, teritoret tona kanë qenë përkosisht në një periudhë kohore të pushtuara dhe nga perandoria bulgare, e Simeonit dhe Samuilit, po ashtu në mesjet kanë qenë pushtuara dhe nga perandoria e Rashës, trashëgimtare se cilës është Serbia e sotme.
Rëth 500 vjet, mbi 500 vjet në nësëndimin e perandorisë osmane, dhe në vitin 1912, për cilin t'i shfaqe interesim për qenë pika e referimit nga ku ne do diskutojmë për rjetat historike, shqiptarët ja rriten me kriju shtetin e tyre. Ok, frashe... Tu nuk duhet me arru vetëm edhe një periudh, sepse është periudh që është ataku shumë, është ataku me qëllim nga ata që nuk janë dashamirës të historisë dhe të kulturës shqiptare, është atakuar figura kryesore e cila neve na bën të njohur në botë, është figura e Gjergj Kastriotit Skënderbeut, e cila bashkon tre në një, në kuptimin religjios, sepse babai i Skënderbeut ishte katolik, nëna ishte ortodokse, kurse ky asnjëherë, pavarësisht se kur e dërgu në oborin perandora këtë sultanit, janë ndru nëmnin dhe dhe fenë, asnjëherë nuk e ka po aspektin fetar me simpati, as me antipati, por kanë koegzistu brenda familjes së Skënderbeut, përkatësisht familjes së Kastriotëve, si familje feudale princore shqiptare, që të tre, po themi, religionet bashk. Ka pas atakime nga më të ndryshmet, atakime të cilave unë me takatin të më vogël, jam munduar që ja përgjigje me argumente shkencore, sepse arma e vetme që ka studiusi është argumenti shkencor. Dhe liria e shprejjes. Dhe më thonë, unë mes një shmim nuk e kufizoj lirin time të shprejjes. Unë e flasë atë që e di. Po. Dhe atë që e di, unë e kam të bazuar. E kam të bazuar në literatur dhe e kam të bazuar mbi bazën e fakteve të cilat vinë si rezultati kërkimeve shkencore që bëhen në për arkivat të ndryshme. Dhe atakoj Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga qarqe fundamentaliste si njeri që ka luftuar kundra muslimanve. Dhe u kriju një afer e atakimeve të pazakonta që shkonin deri në shmenduri të simbolit të krimit të nacionit tonë, sepse simboli krimit kombit shqiptar Skënderbeu. Po. Shtetin mesjetar si pik referimi ne kemi shtetin e Skënderbeut. Pra, ai ka bërë përpjekje për krimin e një shteti model të kohës si që kanë pas të gjithë. Kjo është e vërteta e parë historike. Në atë kohë, pra. E kam bledh kuvendin e Lezhës ku i ka ftu gjithë princat shqiptar të cilët i ka bashkuar për luftë të përbashkët kundër perandorisë osmane. Dhe asë njerit asë qëtit nuk ja ka cenuar privilegjet të cilat i kanë gëzuar si feudal që kanë zotruar toka dhe prona të ndryshme. Dhe nuk i ka pyet çfarë feje i takoi. Absolutisht jo. Zero. Po jo, pra ishim ne, ishim të krishterë deri më atëherë. Po, ishim të krishterë katolik dhe të krishterë ortodox, të gjithë shqiptarët. Po. Pas një dallim. Pse katolik dhe pse ortodox? Krishterimi është ndarë në vitin 1054. Deri në vitin 1054 ka qenë vetëm një krishterim. Nga 54-a, pastaj ka fillu feja e krishter katolike që qendrën kryesisht e ka pasur në Rom, dhe është kriju edhe feja ortodokse, dhe më thonë, që ka pasur lidhje me kishën e lindjes. Pa. Dhe duke qenë se shqiptarët ishë një kohë në nësundimin e perandorisë bizantine, ata e kanë marrë edhe fen ortodokse, me që pushteti i Bizantit ja u ka imponu, sepse ka qenë perandori ka qenë edhe përfaqësues politik, edhe përfaqësues shpirtëror. Dhe mbi bazën e një komunikimi shumë të ngushtë dhe marrëdhënie shumë të mirë të kishës me perandorin, perandori ju ka dhënë edhe prona. Pra, kjo ndërlidhje e ka shfaq perandorin si mesi, si shpëtimtar, prandaj ka ekzistu, dhe më thonë, një lidhje ka qenë ngushtë. Që i bie, në kohën e Skënderbeut, përveç konvertimit sporadik, si rasti Skënderbeut dhe të tjerëve të marrë peng, të gjithë shqiptarët ishin të krishterë të këtyre dy riteve. Pa. Kur mori fuqi Skënderbeu, a i luftoj kundër perandorisë osmane, që ishte perandori muslimane. Pa. Por nuk ishte qëllimi për ta luftuar islamizmin. Jo. Po qëllimi ishte për të mos lejuar që të pushtoshin territoret shqiptare, të cilat në marveshje në Lezhës, në kuvendin e Lezhës, u vendos që të kryoj shteti për bashkët shqiptar, i gjithë princave shqiptar, me një udheqë suprem që ishte Skënderbeu. Skënderbeu luftoj edhe kundër të krishterve.
sepse ka luftuar kundër Republikës së Venedikut, dhe ka luftuar kundër Republikës së Dubrovnikut ose Raguzës, që kanë qenë të krishterë katolik. Dhe ka shku në Itali në ndim të mikut të tim, mbretit Alfonsi V i Napolit, të cilin e ka ndihmuar në luft kundër të krishterëve katolik. Dhe ku është këtu elementi, ose ku gjen njeriu fakt, dë bëj një akuzë në drejtim të simbolit të krimit kombit ton për luft fetare. Do më thonë, kjo është lajfit jetë Shqiptaria. Absolutisht, në rënd par etnia arbrore, pastaj shqiptare, sepse shqiptaret e marrin emrin të tillë, shqiptar pra nga shekulli 17 e tutje. Pra për shtetin e arbrit. Nxjerrin dilemën tjetër. Pse papati e shpalli Atleti Krishtit? Po, dhe këtu ka përgjigje, po. Pse ka shpall papati Atleti Krishtit? E shpalli sepse synimet e perandorisë fuqishme osmane ishin që ta pushtonte Romën edhe ta pushtonte Vjenën. Arsyeja pse dëshironte me pushtu Romën ishte që ta shkatërronte katolicizmin. Sepse kur merrej Selia, po, e fesë katolike, atër me automatizëm binte. Bie, po. Dhe synimi ishte për ta marrë Vjenën, për shkak se Vjena ishte kryeqyteti i perandorisë Habsburge. Pa. Dhe duke qenë zënë me Skënderbeun për rreth 25 vjet të luftrave të tij, nuk arritën që t'i realizojnë këto dy synime. Që i bie ka rujtë Evropën, Skënderbeun. Që bie që e ka rujtë Evropën, pra. Pa. Dhe për këtë arsye në shenj falënderimi, papati e ka shpallur Skënderbeun si Atleti Krishtit, si kalorës i Krishtit, dhe e ka ndëruar me dekorata, sepse mbas 25 vjetve ka ndryshuar rrethanat politike dhe ushtarake në Evropë dhe perandoria osmane nuk ja ka arrit ma që të shkoj dhe të realizoj ato pretendime që i ka pas për pushtimin e Romës edhe pushtimin e Vjenës. Dhe sot në botë janë përmbi 1000 vepra të cilat flasin për heroizmin e Skënderbeut. Ato janë vepra historike, janë vepra letrare, janë vepra artistike, janë vepra tjera. Dhe në shumicën e qyteteve të Evropës, pra evropianët e konsiderojnë edhe si herotet tyre. Në Itali ekziston busti i Skënderbeut. Po. Në Zvicër është busti i Skënderbeut. Në Londër është busti i Skënderbeut. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është busti i Skënderbeut. Amerika sa larg është? Edhe, dhe ka shfaq një lloj respekti natyrisht duke marrë informacione. Si më ndëru arbrit apo shqiptarët apo si lider botëror që ka mbrojtur Evropën? Ai në fakt konsiderohet e para si lider shtetëformues i shtetit mesjetar shqiptar, por evropianët dhe perëndimorët e çmojnë më shumë jo për faktin se ka bërë për vetë dhe për popullin e tij, por e çmojnë për faktin se konsiderojnë si mbrojtës të civilizimit evropian. Pa. Dhe kur themi si mbrojtës të civilizimit evropian, natyrisht për brenda këtu është edhe aspekti religjios dhe fetar. Dhe kjo është ngjeshmëria që papati ka pasur ndaj Skënderbeut dhe për këtë arsye e ka dekoruar. Frashër, krejt që tosh ka i tha, cili shqiptar historian, sidomos mundet me t'i kundështu? Asnjë historian nuk ka që i kundështon këto fakte. Pik, ma qartë që fole mo... Kësaj, asnjë njeri serioz, qofë dhe me dy librat lexuame, por që ka pas interes për të dëgju, nuk ka mundësi me i kundështu. Dhe nuk ka asnjë fakt historik që mund të dalë dhe ku ti kundërshtoj, dhe më thonë, këto të thona që son dhe i bëra une për teleshikusit. Kjo i bje shqip që keni që kundër që ko njëri. Adresën e dhe dhe pse unë shumë herë jam përgjiz njerëzve dhe për mes rjetëve sociali dhe pse se kam obligim. Jo, se ka plot njerëz që rrinë të të shkru në Facebook. E pse përgjiz njerëzve? Për qështë që janë përgjiz nga për respekt njerëzve, të tëmë të drejten. Edhe pse na këtë, këta njerëz duhet mi eduku, informacionit që duhet dush me kërku. Hinë Google dhe e kërkon, mundësit janë të leta. Se din gjuhën angleze, mund të ta përkthej dikush. Se ki dike ofër që fletë anglisht, e ki Google Translate-in që me gabime, po për afërsisht mund të kapësh ato që ty t'interesat. Okej, që për lukaris vetën në përshpi, se kush jo mune, me të bo ty një pyqje, kështu me mezgju dilema, kur ti e profesor doktor, edhe mund të këtë përshpi, hajtë thëmë se për thëmë që Skënderbeu e ka pas njonën serbe. Edhe ta shtimo më përgjesh mua?
në faktun e këta njerëz nuk më imi ndalë sepse se cilje ka të drejtën e ti që të mendoj dhe të thotë diçka pavarësisht se mund të ketë gabim komplet. Mirë për dhonë jam në të drejtën time, dhe më thonë që unë zgjedi forume ku mund të them fjallën time, shkencore. Dhe mua më vjen kesh kur njerëzit nuk e kuptojnë që ka njerëz, hish mua këtu, po ka njerëz që jetën ja kanë kushtu një fushë. Po. Dhe jemi të pabarabartë në diskutim sa i përket thellësisë shkencore. Pra ndaj thashë unë kush jam unë me vetë ty në Facebook. Jemi respekt për se cilin. Okay. Mirë po unë nuk e pranoj në partneritet për diskutu për çështje esenciale që kanë të bëjnë me thellësi shkencore pra. Një njeri të zakonshëm që nuk është i fushës time të profesionit. Pra ndaj e mora shembull të vetën e thash kush jam unë me shkutin ajo pastaj quhet, ajo pastaj quhet degradim. Po. Jo, mënyra e komunikimit është ndryshme. Okay. Nëse dikush ka një interes të di për diçka, unë shpritoj asnjëherë me kulturë. Jo, më ofendim. Nëse dikush me kulturë prapun kundërshton, po e ka një argument që mu ma jep, natyrisht mu më shtin me mendu. Po pra. Sepse këtu krijohet një tezë, edhe atë tezë ka dikush që e nxjerr një antitezë, dhe në qoftë se e fakton, e mbështet shkencërisht, atë antitezë që e ka me një tezë, që unë e kom vua, të mu më bën me mendu, dhe unë o duhet mu pajtu me të, o duhet mi arzu tezën pështë. Po pra. Atë që e thëtë X personi në rastet të saktuar. Dhe kështu, mendojnë zhvillohet shkenca. Se unë e tezën historiane, po thua, se më do shëfa... Jo, mërë... Mi relaksu, pak. E kom një dhe në Shqipni, më duket, një gazetar, po. Ka thonë që e ka pas Skënderbeu në nënën serbe. Që shë kundë dërë argumentan? Absolutisht, asë një argument nuk ka që nëna Skënderbeu të ka qenë serbe. Nëna Skënderbeu të ka qenë ortodokse. Shqiptare. Nga një familje fisnike shqiptare, sepse në mesjet, jo vetëm të populli shqiptar, por të gjithë popujt, martesat kanë qenë në rang, pra nuk kanë ekzistu martesat në vertikale, një i një rangu më të lartë, mu martu me rangu në mesë, më se tullë, por është martu me rangu më të lartë. Mbretrit me mbretrit. Absolutisht. Dhe ka pas martesa edhe politike jashtë nacionit, ose jashtë etnis, për t'i bashkuar mbretrit, për të lidhë me krushi interesat politike ushtarake e të tjera. Mirë po, kjo temë për cilën po diskutojmë ne, do më thonë është temë bulevardi. Pa. Njerës që silën gjithë ditën në bulevard s'kanë që më ba dhe elshojnë një laf një mua bet, edhe pastaj vjen shpreja jo, shpreja famshme e pejon, besë unë vinga peja, elshova një në fund qarshis, kur dola në kryt qarshis se njofta gënjeshtrën teme. I besova. Absolutisht. Kështu shkon, dhe më thonë, kjo është dialogu i qarshisë. Ok, këtu ka shumë fajtor, vetë ju historiant, vetë shteti, vetë na populli që marim gozimin, mi u drejtu një sete mjeku kur shkojë, me dhim dhomi, na i palohem mjekut, stomatologit. Nuk i thojmë ati që qëtu qëtu vish palohem, dhe më thonë kemi frikë nga panjore. E të historia, na mendojmë që dimë. Nuk bohën semet në për kafe dhe bulevard dhe që pëthu frashëve. Është shumë normali që se cili njeri, i qëfar do fushë, i ka informacionet bazike, për themi. Pa. Sepse nuk mund që është intelektual, në qovë se nuk njef ato elementet kryesore të zhvillimeve historike dhe disa elementet qenësore të kulturës tënde. Pa. Nuk mund që është asë intelektual që ose se këtë dëgju asë jërë Beethovenin, ose se këtë gjuhesh për Beethovenin. Pa. Ose për Michelangelo Buonarrotin, ose për Picasso në tjera. Pa. Pra kjo është interesimi një njeriu për të qenë informuar në kuptimin e gjithanshëm. Pastaj ka njerëz të pasionuar që e lexojnë historinë, që jemi dakord, kanë disa informacione, pa. Por leximi i historisë dhe studimi i historisë janë dy fenomene krejtësisht të ndryshme. Sepse ndryshe e shef historin, ai që e lexon, e ndryshe e shef ai që e studion. Po. Prandaj edhe këtu ka një dallim. Dhe njerëzit duhet marrin guxim që të komunikojnë. Mirë po, e drejta jote në këtë rast, shtrihet deri aty ku shkelet e drejta ime. Çe po du më thonë? Nuk të takon ty që të më kontestosh pëse ti ke lexu pak histori, sepse unë gjithjetë një akumë kushtu historisë. Nga 91 dhe në 2023, unë së kom bëha si gjatë tjetër, përveç jam marrë me
me histori. Hulumtim në për bot. Absolutisht. Në për arkiva botnore. Në për arkiva botrore dhe dokumentet të provenjencave botrore, sepse fizikisht i s'munësh më mërinë se cilin arkiv. Po. Êshtë pa mundur. Mirë po, e keni që unë e qasjen. Absolutisht po. Që po të spjegojnë mu isha shkurt. Unë e kam qenë në studime në arkivin e Britanisë Madhe. Po. I kom hulumtu dhe i kom sjell me vete rreth 12.000 dokumente. 12.000 dokumente? 12.000 dokumente. Se cili dokument i vete me spjegon një ngjarje, një periudhë? Absolutisht, se cili dokument e trajton një problematik të caktuar. Dhe kur mlidhen problematikat në tërsi, atëherë krijohet, do më thonë, historia. Na kështu e krijojmë historinë. Dhe tash, këto dokumentacione që unë i kom sjell, unë si kom veç për veti, si mas regullit 3 vjetë të para, kom drejt mi shfrytzu vetëmone. Që të mos më marrë dikush ekskluzivitetin e punës time. Po, pra. Pastaj ato ofrohen për mundësit dhe interesimin e studiuesve të ndryshëm të cilet normalisht s'kan qenë, atje po kam qenë unë. Por është një regull, kur e merë dokumentin që e kam sjellë unë, du të citosh. E ko marrë nga, nga Filan Fisteku, po. Sepse këto e në regula shkencore. Në qovë se nuk e thu se e ke marrë nga Filan Fisteku, atëherë kjo quhet hajni. Dhe është e dënueshme edhe moralisht dhe ligjërisht. Ti aplikon këto rregulla që i ka saktuar Britania dhe bota? Patjetër, sigurisht, patjetër. Prandaj që është historian. Dhe secili e ka për obligim që ti bëj këtu. Dhe në këtë kuptim po them unë, nuk kam shfrytzuar vetëm dokumenta provenjencës britanike, por dhe austriake që i ka pru dikush, edhe gjermane që i ka sjell dikush tjetër, por obligimi im është që me korrektes ti referohem marrjes, pra ku e kom marrë ato dhe kush i ka sjell eventualisht. Shumë qartë dhe qeto, Frasher. Unë besoj që këtu e tu që edhe ma qartë. Me kismet. Do të diskutojmë bashkë dhe unë të kam premtu që gjitha të që di, sepse edhe nas dim gjithë shka. Unë nuk e di këtë historinë. Por vish nuk e thua ato që se din. Ato që se din, se thamë edhe nuk vjen marrë asjerë, më thonë nuk e di. Po që këtë qëtë profesionist për shtapë, po, po, e kom një, nashka kom një simpatikështu ndaj qasi suaj, paraqitjeve televizive, me se mlemi të pru. Me jo, s'ka problem. Kështë që duhet me të ngutë kanë. Jo, po më vjen mirë. Po përbes. Faleminderit. Sepse po flet edhe po thotë çe ku jam, kush kam më kundërshtu. Pas një problem. Edhe mi mbyll këto dilema, jo ka pas një onën kësi, jo ka fol ta, jo se ka fol shqipen, jo ka fol gjermanishtin, jo. Exact. Dhe, ju bojmë thirrje njerëzve, shikuzve, se është, na e shohim, po folim tash për oksigjen. E shoh në rrugë, mbjem edhe me profesor, me mjek, me student, me nxënës, qasjen që e kanë ndej emisionit dhe mysafirëve ton, edhe ju thon, shkruani bre dhe ju në Facebook se mysafirit, në këtë rast Frashërit, po i duket që krejt pehin pishajin. Shkruani bre, thash, angazhoni djalë të jepi mendimin ton si profesor, sepse motivohen. Po. Mysafirët motivohen edhe na. Dhe qëllimi është këtu. Po pra. Ta shumë s'ko marrët për të bëjë njoftën. Jo. Për shkak se njërëzit njojnë ka që samë një. Jo, jo. Jo, me në animu. Unë ko marrët që mi bashku forësat me ju, me ty edhe me gjithë stafin, që të dërgojmë pak edhe mesaje edukative, sepse media edhe këtë rolje ka. Kjo është rolje parë i medias. Në fakt, unë po thëmë edhe këtë rolje ka, se me kështë ardhje, po media pak ka degradu. Jo, pak po shumë. Veti, e ke pa vetë, unë mungoj, kështë shumë, ka një ko që mungoj media, për shkak se ma qesi njëre unë që s'di një histori. Dhe unë s'jom i gatshëm. A, okej. E asunë s'di histori. Nuk jemi gatshëm, me para. Unë nuk jemi gatshëm edhe më folë me njerë që shajnë e fynë. Unë jemi gatshëm me dërgu mesaje kulturore, mërë të arrujmë qëtësin, të arrujmë kulturën, të themi mendimin tonë. Edhe në qofë se është në kundështim me një tjetër, nësepse duke kundështuar njëri tjetër. Shvillohemi. Po me një diskurs shumë qytetar, ne dërgojmë një mesaj pozitiv të ata që po rriten, që po bëjka mos mu pajtun me zveti, po jo më përla. Po mos pajtimi, po pra nuk ne në kupton fyrjen dhe njëri tjetërit. O bo mod. Dhe mi thonë të drejten, ka disa emisionit televizive që nështë ta du të mjaqit plus 16. Jo, nështë ta du të mjaqit drynin krejt. Nuk e di për atë se marrë budzimin, sepse thëmë që media du të me qeni lirë, por me atë diskurs, ne nuk e qojmë këtë popull për para. Jo, pra, qëllimi medias është që thatë edukimi, për mes, tash mes ta keq kuptojmë, edukim. Ja, ja, e qartë, e qartë. Ngritja e nivelit të vetëdijes kombëtare, po, pra. Edhe shkencore, në këtë rast për mes mysafirëve. E mediat, të na, pjesa dërmuse, janë të bazuara në intrigë, mashtrim. Emisionet, të këqyre veç, humorin që farë ka Kosova, e ka në mashtrim edhe në intrigë.
që që atje mini t'i kthesh me këtë, jo më mësosh. Do më thonë, kemi, i kemi të bazune emisionet në shantajën, bojkotën, e tjera tjera. Pra ndaj është sonte këtu Frashëri dhe mësafirë tjerë që do t'i zgjedhim me delikates. Absolutisht, unë me kënaqësi më të madhe kom pranu ftesën për të bashkëbisedu me juve. Se tha por është... Mos më ngushto sepse po më thu që asun s'di histori ti din e ullë me mu. Po thash... Gjona që i din ti unë si di. Pra nda jemi në pozicion dhe barabar. Ti nuk e din së gjyshë jam, për shemëll, ku shokon unë e di, që ata po ma që unë përpashtia, unë se di histori lë. Jo, unë nuk e një fushën e medjas. Po tha unë nuk du mu unë e njështë... Dhe unë medjane quaj si kultur. Po. Dhe na jemi afërsisht me mosh aty aty, nështë pak ma i vogël jam unë. I dy vjeç minus i. I dy vjeç e minus dhe më thonë teje. Ta shiku si tha që sa i vjetër përdo këtë frashëri. Por që të thëmë drejten, edhe kur ke qenë në atë pjesën e artit, po media, veç i e dollë vetë, po themi të njëzorë, me shumë simpati i kom për cjellë, sepse gjithmonë humori Gjakovar më galon për shtypje. Valla, Frashëri që tash, ligjin e lejon, pëmdoko që e të prumë të dash një tjetër. Besim, unë jam i orientumë drejtë. Pak relax e pak qëtësi, më kujtu, e përmende, po asë ta qasjen e për arkivat botërore. Ata përmende a Frashëri që ka hezitim, arkivat botërore për shemull, që t'i apin krejt dokumentat, a egzistojnë mundësit me fshedi shka, në thjesht është shtrembru historia botërore. Ta mërë me, a ki dyshime të e si shkënsta? Jo, ka leqë për qasje në dokumente. Dhe ato dokumente që s'lejon për të përdorur, që unë dokumente nën sankcione, se të pa deklasifikuara. Okej. Sepse dokumentet meren, edhe klasifikohen dhe deklasifikohen. Ato që paraqesin në rrezik për sigurin e shtetit, nuk jepen askujt. Okej. Ato që s'paraqesin në asnjë lloj rreziku, por që kanë kalu në atë stadin e dokumenteve arkivore historike mund të lejohen për shfrytëzim. Që i bie, shtetet e kanë të reguluar me legjë. Disa shtetet e kanë 20, 25 vjetë, 30 vjetë. Vjetërsinë. Po pra janë nën sankcione, që së mund të i shfrytëzoj askush. Dhe jo rallëherë edhe mund ka rastis që të mos mund të marrë dokumente për shkak se kanë qenë në sankcione. Po, a i pas dyshime ti si shkenstar që aty fshihet dishka? Po, mi thonë drejten unë tash i së fundi jam të e përmbyll një punim për një monografi për herojnë e Kosovës Saliqekun. Edhe mund ka intrigu e thëna e njerëzve, sepse kam dëgju që ka një marveshje në mes të prezidentit të atëshëm Shqipëri, Srami Zalia dhe Ibrahim Rugovës, që atër ishte lideri shqiptarës, është para 92-shit, pra është në vitin 91, një marveshje e shkruar, e cila i lejon vullnetarit rekrut Kosovar për të shkuar, për të realizuar ushtrime ushtarake në Shqipëri. Sepse, të është i bëm pak digresion, po besejna falet. Në vitin 91, kanë egzistuar nga e gjithë Kosova 4 grupe që kanë shku me rekrut për të stërvit në vitin 91 në Shqipëri për të përgadit për luft eventuale kundër Serbisë. Në shefi dy grupeve, Saliqeku, që një kosisht ka qenë edhe shef ose drejtu si grupit Dugagjinit, është Adem Jashari, që e ka drejtu grupin e Drenicës, është Zahir Pajaziti, që e ka drejtu grupin e Lapit, dhe është Ahmet Hoxha, që e ka drejtu grupin e Ferizajt. Dhe më thonë, këta kanë qenë para rëndës të aktiviteteve militare në përgaditje për që kundërvën Serbisë me luft, që realisht janë para rëndës të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këta të katër, apo? Këta të katër me grupet e tyne, se kanë pas funksionim guerill gjatë kësaj periudhe. Celula që thuhet. Vetë ashtë të njësim të dokumentet. Unë kam hullumtu në Ministrin e Punëve të Mbrojtshme, Arkivin e Ministrisë Punëve të Mbrojtshme, dokumentet që lejohen. Të na? Jo, në Shqipni. Shqipni? Kam hullumtu Arkivin e Mbrojtjes, Ministrisë Mbrojtjes, ato që lejohen për të parë. Okej. E kam hullumtu edhe Arkivin e Shtetit, ato dokumente, dhe më thonë që dërzohen atje dhe janë të lira për të përdorur. Dhe në asnjë nga këto institucione, unë nuk e kam gjetur. Kam shku në Arkivin e Shikut, ku s'më kanë leju për të fut dhe për të hullumtu. Shikut Shqipëris. Shikut Shqipëris. Sepse, quen dokumentet që janë nën sankcione dhe nuk mund t'i shfrytëzosh. Madje, edhe punojnësit
që punojnë aty dhe eventualisht e qesin atë farlësh sekreti shtetëror, sankcionon penalisht. Pra është vepër penale. Hindenburg, pra ndaj studiusi Lugave nuk hin, por i shfrytëzon ato dokumentet të cilat janë të ofruara dhe nuk janë nën sankcione. Po, në shik të Shqipnis, ish sigurimin e Shqipnis, dhe të sot quhet shish, shka ki kërku që Stalani marrë? Marveshjen Ramiz Alia Ibrahim Rugova për dërgimin e rekrutve kosovar për ushtrime ushtarake në Shqipëri. Dhe sot se ki të vërtetuar që ka qenë? Nuk e ka. Më thonë, ki dëgju? Po, kam dëgju, por i kam intervistua dhe njerëz të kohës. Sepse në munges dokumentit ti mund t'i bësh 2-3 intervista dhe në rastit përputhen ato 2-3 intervista mund t'a kryosh argumentin e bazuar në atë narrativ që e spjegojnë personat e caktuar që kanë pasur përgjithsi në institucione në atë periudh kohore. Edhe shumica për i tyre më kanë thonë kështu, nuk marveshja ka qenë gentlemane për shkak se reagimi i ambasadës ruse edhe reagimi i ambasadës Jugoslave atëherë, kanë qenë të menjëhershëm, sepse posa kanë shku këto dy grupe për stërvitje ushtarake në Surrel, Surreli është një mal përmi Tiranë aty, po dhe më thonë e kanë marë informacionin dhe kanë qenë not proteste, duke akuzuar Shqiprin se po stërvit terrorist për ta sulmuar një vend fqin. Po. Dhe këto e në arsyet, dhe më thonë, si pas generalve të ushtrisë shqiptare, se unë ata i kom intervistu, po, të cilët thonë që për këte arsye ato që kanë qenë të ndjeshme si dokumentacione nuk janë evidentuar. Dhe ato të cilat janë kanë të ndjeshme për janë evidentuar janë sankcione dhe pavot deklasifikimi tyne. Kjo i bie që shteti i Shqipnis 100% ka qenë pro absolutisht, po, nuk ka asnjë fije dyshimi, si të majtët, si të djathtët. Se ka edhe kësi zona në për Kosovë. Jo, ta janë zona, më të thonë, drejtin ka plët zona disonante dhe të parësyshëm që nuk kanë që abojnë tjetër gjithë ditën veç ngrisin akuza këtë. Po, pra ndaj është tepër me rëndësi informacioni. Pra ndaj thirët përshër doktori këtu. Dhe është legale, kjo është editur që i vetëmi dhenë në botë që nga kanë njoftë pavarësinë e Kosovës. Edhe herën e parë. Edhe herën e parë është Shqipëria. Dhe ata e ka njoftë në tre nivele. E ka njoftë kuvendi, e ka njoftë qeveria se ka lidhë marveshje dhe marrëdhënie diplomatike me qeverinë e Kosovës që ka funksionu. Njerë në Sloveni në kontakta tonë, pas taj në ekzil në Gjermani. Po. Dhe niveli i me i lartë, dhe më thonë drejtusi shtetit që është presidenca, që ka shfaq pajtimin e ti, e ka caktu zavendës ministrin e mbrojqes dhe i ka caktu. Me të thënë, në Ramiz Alis janë caktua dhe oficeret të cilet kanë pasur për detyr që t'i stërvisin rekrutet kosovar. Mësë ju mesim në hak, përveç nga Kosova ka pasë dhe nga visit tjera shqiptare të Jugoslavis. Dhe më thënë ka pasë dhe nga Macedonia, ka pasë me origjinë dhe nga Mali i Zi, dhe më thënë shqiptarët Mali i Zi. Që kanë marë pjesë në luftën? Që kanë marë pjesë në separi në ushtrimet ushtarake, e nuk diskutohet, edhe në labinat ma vonjën, po kjo është marveshja që është bo në mes të, që për del të këtë që marveshje gujore, në mes të Ramiz Alis, gentlemen, edhe shumë e besushme që ka qenë gujore, se s'ka nevoj, po pra, dhe unë ndohë me arsitu pse kom besu në atë diskurs, komunikimi me generalit e ushtrisë shqiptare që më ka thonë për shkak një shmiris, më thonë mund të mos ekzistoj farë. Kryhen do punë, shpesh herë të më dha, që thonë jo s'di gjo une, akneti i ki dhonë lejen. Jo, unë dala pak të këta zërat në Kosovë, që e cilën jo ata Shqipnia s'na dojnë, jo, është e pavërtet kjo. Shumë e pavërtet, është mundet me qene vërtet të njerëzit që se t'ju s'donë dikush nalio me ndo që a ke bo që s'pët dënë. Po nuk është e vërtet që kolektivisht të tas nadunë. Për kundër, azi unë kom shumë kontakte me Shqipërinë. Nadunë dhe në respektojnë paqë, sa i dumë dhe i respektojnë ne ata, po dashnin në peshore edhe respektin s'muj me qita si e. Po prandaj, pa thamë, frashë është tjeti joni dashur, Kosovë dhe të bëngëshyrë, ku shumë ta njerëz që ngrisin këtë me dyshje, këtë dilemë të kohë. Po, jënë dhe institucione që i kanë për detyrim. Po, edhe jënë të i përcjellë, nuk o qësë jënë të i përcjellë, sepse s'ka nevojna, nuk gudzojmë nami diskutu lidhjen tonë me Shqipni. Ja, ja, absolutisht. Qështë gudzojmë diskutu lidhjen me vla, me motër, me non dhe pa. Shikosi tash mës të dalim na jashtë teme, po, ka dhe një problem këto. Na bashkë shqiptarët, edhe në këtë geografi që shjemi, po ka i shtetë shqiptarë që është në NATO, me synime qarta për të futë në BE. Po. Kosova
është shteti i dytë me shumicë shqiptare. Na quajti qysh du, shtet qytetar, s'ka problem. Po. Na këto se kemi problem, po. Qytetarin. Po. Që është shteti i dytë me shumicë shqiptare. Dhe është Maqedonia e Veriut, që nuk mundet me bas një hap progresiv, pa, pa vullnetin politik të shqiptarve, pa. Që i bie. A, po ta krahasojmë pozicionin e shqiptarve në Ballkan, sot dhe para 30 vjetve, po, shumë më mirë. Atëherë, jo që është shumë më mirë, po kualitativisht ne kemi shënuar rezultate që historikisht popujt për shekuj s'kan mujtë mi mri që to rezultate që i kemi mri ne. Kjo është të vërtet shumë. A duhet me qenë atë knaqë që na kemi mujtë ma shumë? Mujtë. Kemi mujtë ma shumë. Po. Mundemi ma shumë. Duhet më morëm sim nga historia aty ku i kemi pas dështimet mi këthy në realizime, edhe me orientu këtë popull aty ku e ka venin. A e dini ku është veni? Unë e di. Veni i popullit ton e ardhmja e Kosovës, e Shqipërisë, dhe gjithë shqiptarëve është perëndimi. Pik. Jemi racë evropiane, jemi popull evropian, jemi histori evropiane, jemi kontributor të civilizimit evropian dhe përveç disa shekujsh që na kanë lidh tragjikisht, nuk kemi asnjë lidhje me lindjen. Kjo është vërtetë historike. Pik. Për këthena veç pak të 1990-1991, a disa fështirë zërë ka qenë për Shqipërin me thonë hajdeni, ushtroni, ushtarët e Kosovës. Këtu, se në atë kohë me Amerikë s'ka qenë kurqysh po. Shqipënia, Rusi ka qenë atje ma i fort, para më nënë që farë vepre e madhe e Shqipënisë. U këthim, përkëthim të mesjeta, blitz, pse është një shkëputje historike, s'dihet gjo për fatin tonë, mas Skënderbeut, deri ka 1800, deri në rilindjen komtare. Shikoh, 1844. Popujt, jo vetëm i yni, po historia gjithë popujve të botës, nuk prodhon lider të kalibrit madh çdo ditë. Po. Ata lindin rrallë. Po. Sepse janë njerëz me afinitete të veçanta. Ashtu. Edhe gjatë fazave të jetës dhe veprimtarisë së tyre, ata njerëz formësohen, edhe ata njerëz tregojnë leadership në fushat të ndryshme, po, në fushat e veta. Mas vdekjes së Skënderbeut, Perandoria Osmane ushtron dhune, intensifikon më shumë dhune ndaj shqiptarëve, në sheh hakmarrje për rezistencën e Skënderbeut, dhe mbi këtë bazë, shumë shqiptarë detyrohen që të largohen prej Adveut. Mm-hmm. Dhe për arsye të ndihmesës që i kishte dhënë mbretit e Napolit Skënderbeu, atëherë mbretëria e Napolit hap dyrt për shqiptarët që po largoheshin nga vendi i tyre si rezultat i represionit të Perandorisë Osmane. Dhe shumë shqiptarë që edhe sot e kësaj ditës se kanë humbi identitetin e tyre, e flasin një shqipe të kohës, Skënderbeu, që është e bukur, që ka elemente do shta ma shumë, që përshtaten me dialektin geg se sa me atë tosk, pa. Por që është një gjuhë e bukur, që është një gjuhë originale, që nuk ka mujtë shumë mi tërheq në ndryshimet që i ka bo gjuha jo në letrare, mm-hmm. Por që identifikon shqiptarësin e kohës dhe fakton që në atë kohë ka pas një komunikim të rëndësishëm në gjuhën shqipe, por arsyja pëse ne deri vonë nuk kemi gjithë dokument të shkruar në gjuhën shqipe, është për arsyet luftrave, djegjeve, shkatrimeve, sepse është absurd me mendu që një gjuhë që është folë nuk është shkru. Po, dhe që ta thëmë atë. Dhe shkronjat natyrisht që i kanë huazu, se dhe në periudhën e linjes kombëtare. Shqiptarë shkruajnë shqip, po shkruajnë me shkronja arab-osmane, po. Shkruajnë me shkronja greke, po. Shkruajnë me shkronja latine, po. Shkruajnë edhe me shkronja slave. Po. Dhe elita e kohës në 1908, kur është mbajtur Kongresi i Manastirit, dhe përcaktimi se cilin alfabet do t'a përdorin shqiptarët, e kanë pa që gjuha shqipe është më për afërta dhe më shumë t'i lehtësi mund të shkruhet me alfabetin latin. Thjesht. Absolutisht. Edhe aty menqëri dhe fat. Thjesht, mirë edhe respekt për t'kalumen e shqiptarëve si njerëz me kontribute për historinë e Evropës edhe për civilizimin evropian. Kemi dhënë na kontribute që në fillim të krishterimit janë Shën Flori, Shën Lauri, që janë i lirë, që e kanë përhap kristianizmin. Pastaj kemi edhe papë, pa. Është papa Klementi Albani.
shqiptar vëlla. Kemi dhënë shenjt Nën Terezën. Po. Shikoj, më dal Nën Tereza për një popull i kaq të vogël. Dhe më u kriju fillimisht si personalitet botëror, pastaj edhe si personalitet i shpallur shenjt. Nga Nën Tereza në foto. Cilia e shenjt. Po. Kjo është një arritje jashtëzakonshme. Bile, edhe kryetari i superfuqisë më të madhe, Bill Clinton, po. Dhe më thonë, në mesazhet e tij herëher, e ka identifiku popullin e Kosovës si populli i Nën Terezës. Po. Dhe çfarë simbolizon Nën Tereza? Dhe pse ne duhet ta ndjejmë për mburrje që Nën Tereza është shqiptare, që ka dalë nga një popull i vogël? Sepse është personaliteti numër një që e ka njoft historia e njerëzimit si njeriu më human që ka ekzistu. Sepse ka hek dorë nga çdo gjë për të shkuar atje dhe për të ndihmuar fëmijët dhe njerëzit në nevojë. Dhe këtë se bën dot secili. Jo. E kuptam. S'ka. Nuk e bën. Mua më çudit një fakt. Hajde, prash. Po çka janë këta njerëz që mundohen me denigru edhe personalitetin e Nën Terezës. Apo a? Absolutisht. Çka thojnë? Çka thojnë, mos dalë prej gojës teme. Po në mënyrat më të pas skrupulta, janë munduar edhe me pështnu, duke u munduar me diskualifiku, duke e quajtur, nuk muj me thonë original, okay, me thonë, për arsyet etikës time. Por që në fund dhe kanë zirë barazimin që kitë se Nën Tereza s'na pas ka bo që për shqiptarë. Po si s'ka bo, kjo t'ka afirmu në botë Nën Tereza. Ashtë pak kjo punë? Shumë. Dhe më thonë një njeri që ty të afirman në botë dhe që identifikohet me diçka që shumë popuj numerikisht me demografi shumë të mëdhaja nuk e japin. Nuk e kanë dhënë një Nën Terezë. As demografia amerikane, as demografia kineze, bi përmeni qëta që jenë shumë. Pa. As rëst, as indiant, e as evropian, si gjerman të frances, të gjerman të 90 kusur, milion. Pa. Po edhe një popull i vogël. Dhe këta të mëdhejt, po na e respektojnë këtë personalitet, dhe duke respektuar këtë personalitet, po na respektojnë edhe neve. Sigurisht. Atër, që kemi në këtu? Jo, në regullim në. Unë këta absurditet se kuptoj. Në vitë që dhe frashëri me njerës të kalibrit vetë, plus minus, dur me qenë ma shumë prezent në për media, dhe mi aprish pak ratë lukin vetit të piquj, milon pak familjen, marka 2 orë në emision, edhe në bisedu ti me gjithë shokë të. Nuk e quaj në prish i ratë lukët, fundja e quaj si obligim, moral dhe profesional. Po, pra. Më dalë në për televizion. Më dalë në për televizion. Se në për kabinet e u punon e di. Është kuja fështirë më funksionu në këtë shëshnin tonë. Është. Përshkak se ti e di, unë kam qenë dhe deputet në legislaturën e 7. Që dënë ma vonë të kthejt e deputetet, po për mëndërë shënë shkenca. Jo, në fakt nuk është pjesa që unë flasë. Së është pjesë ndryshme jo, të se ki me pasion. Nuk e problemi pjesë të jemi. E di, unë nështë ta kam qenë pak ma idealisë se sa që dashtë për me qenë aty. Edhe zbërë. Unë kam mendu që aty duhet me instalu një diskurs të komunikimit intelektual dhe më marë shembol këj populli Kosovës në sjeljet e njerëzve. Deputetve. Që e kanë ndorë të ardhmen e tyne, dhe që paguhen nga taksat e tyne. Po, që ta se ka qartë, as popli o një dashër, deputet hiqe. Unë e përfaqë që kom patë kundër të në po. Edhe tash nuk du me t'ingluone si pesimist, por... Si realist, lutëm. Si realist dhe një gjajëm shumë i bindun, që populli i Kosovës dhët rinis perspektiven e vetë në këtë epoken moderne, vëdëm atëherë kër i vlerësën njerëzit që ju takojnë elitave. Pik. Gjithë kënë botë kanë qeveris dhe qeverisin elitat. Po. Elita intelektuale, elita shkencore, elita artistike, elita financiare, elita e biznesit. Po. Sepse, unë e mendoj me thjeshtu krejt, për me na kuptu edhe fëmija 5 vjeç në qofë së është në pa. Po. Ky ven, mundet mu zhvillu vetëm me njerëz që e dunë këtë vend, me njerës që kanë men në kry, edhe me njerës që kanë pare për më hapë ven e pune për këtë rini, e cila gjdo ditë e ma shumë pe braktis këtë vend. E kom të zërë dje prej teje, këtë
këtë fjali që do të them tash edhe masi pi pranoj quhet gjysë hajnije, po gjithë një është në... Nuk quhet hajni se e ka kalzon. Qashtu, qysh lihet një vend me klim mesdhetare, një vend mesdhetare dhe shku, me shku me jetu në veri. Po. Që ta ma tha ti, u më ta thonë ty dhe për të ves. Pse? Kush e pruni punin qëtu, që me ikri një ja? Këtu duhet të rakasim pak në vetë përgjithsi. Dhe vetë përgjithsia në këtë rast ndërlidhet me faktin që ne kemi përgjithsi se ndoshta nuk i kemi eduku në një frymë më pozitive gjeneratat e reja, në shkuptim. Gjeneratat e reja dashtë mu eduku në frymën e dashnisë për këtë vend. Sepse unë jam një nga mësusit e vegjel, moshën 22 vjeçare, më kam qenë arsimtar historie. Normën e kom pas gjys norme, rrogën e kom pas 20 mark. Edhe e dalë në shkollë. Edhe e më dalë në shkollë dhe kom nejtë në Kosovë. Jo veçone, mas bona na i farë herojit. Pi marim në shemë. Po gjithë njerëzit, edhe ti, edhe tjetëri, se mas kolajti ka qenë, ne ikë diqysh nga ky vend. Po. Po në qësë se ikë ndorët kujtë e lenë. E para. E dyta, për shka pas ka pas gjithë të përpjekje të brezave, sepse nuk ka shqiptar në Kosovë që s'ka kalu në përmjet durve të pushtetit serb, qofti internum, qofti burgosun, qofti rahun, qofti vrar, e tjere, tjere. Dhe dhe më thonë, cili është respekti për ata breza që kanë bo ka shumë, ma dje kanë dhonë dhe jetën, e na nuk për respektojmë atë sakrific për shka? Për pak pare në gjepë ma shumë? Kjo nuk është e logjikshme. Jo. Pse? Kemi bisedu dje dhe e përmendet ti. Se kuptoj si ka mundësi njeriu, mos më bë përpjekje. Mirë, kush s'ka asnjë mundësi, edhe le të shkoj. Po. Por kush e ka një mundësi, pse të shkoj? E lën Kosovën, na dhe vend dhe popull mesdhetar se për 2 orë gjysë jemi ndeti. Po. Adriatiku edhe Joni na lidhin me mesdheun. Prandaj po them vend mesdhetar. Po mi kuptu ma let, kët luftat janë bo kush po ka dalin ndet. Po, pra. Na kemi. Po, pra na e kemi. Dhe me lën kët vend kaq të mirë, kaq të bukur, ku janë 4 stin. E më shkon veri atje ku 6 muaj, po them kushtimisht, është terë 6 muaj e dritë. Po flasim në verit globit. Po pra po. Se fjala veri po, pra, në Kosovë të merë shumë. Jo, në verit globit e po. Po. Dhe më thonë është gabim. Pra ndaj këtu kemi deshtu në si shëshni se kemi eduku brezin e ri me dashtë venin e vetë. Edhe mi të regu. Në falë ti, zotni, ke maru histori, ti ke maru juridik, po. Ti ke maru ekonomik. Po. Po gjithë konë në botën e qytetërume, në qovë se një njeri nuk gjanë punë me profesionin e vetë, atër du të bëj pak shmangje, kap një profesion tjetër për të asiguruar eksistencë. Po. Me ndërhyrje të shteti... Absolutisht, po shteti du të krijë lehtësira. Po, po pra, dhe, qish mi respektu në shteti, kur vetë pushtetar se kanë respektu shtetit. Dhe, as him, as lamur, as përgjoh. Po mirë, dhe më thonë, këto e nga bime, mbi të cilat unë besoj që këta njështë kanë reflektu. Okej, okay. Inshallah ka reflektu. Sepse në ryshe ne dalim mashtrus, besim. Po. Në ryshe dalim mashtrus. Refuzo ata, dhe mbi bazën e këtyne refuzimeve po ngritesh politikisht. Po. Dhe nuk po bën asgjë për perspektivën e këtij vendi, atëh del mashtrus. Unë s'po du me parazgjë. Dhe Amerika, Anglia vesh rrin tur na kshyrën e thonë, a lëpën çta shtet puna, shumë puna të ndhandla. Dhe ideja është që një iri e re, më mirë është me pas një rrog 500, 600 euro në Kosovë, se sa më shku në Gjermani mi marr 2000 euro bruto. Si që ato t'i nalë shteti Gjerman. Pa. Dhe në fund mujtë i bëva kisë, më në shmiru, i tas 200. Pa. Kurse këtu jenë shpitane, je në Kosovë, je me familjarë tu, s'ke e malë për familje. Pra duhet bëjmë përpjekje. Kush? Ne, kjo shëshni. Jo, shteti, qeveria. E para duhet hapru shteti. Po, pra. Po e dyta duhet krijojmë edhe na një farë vetbesimi. Ja, po. Shikon, kom drejt më folë, me që unë të thashu, në rogën e fundit, dhe më thonë, para lufte, në vitin 1999, praktikisht në luft, e kom marë 20 mark. 20 mark e në konë 2 tabak me vezë. Edhe kom nejtë që tu. Po tash perspektiva është hapë. Okay. Dhe më thonë nuk vuj. Dhe unë absolutisht në këtë pik veshtrim, natyrisht njeri u që punon ka qef edhe mu shpërbly për punën që e bën. Po pra. Por na mos të kërkojmë gjanat e cilat jenë absurde. Ose veni jonë kuptimin e të ardhra personalit du të krasohet me vendet e rajonit, bre?
Edhe qëto vendet e rajonit, do më thonë, nuk është se janë me standart shumë atë lartë se sa ne. Jo veç që është gënimi i madhe dhe se gjithë e thëmë... Edhe ka dhe një problem. Po. Ky emigrimi nuk është se nga ka përfshi vetëm ne shqiptarve. Po, është. Po, është problem, sidomos balkanik. Po. Sepse njerëzit nuk e shojnë perspektivën e tyre në vendet e veta. Por, unë shqetësimi im është për Kosovën. Po. Është shqetësimi im edhe për Shqipërinë. Qysh ka mundësi... Një vanë bregdetar me 400 km. 450 për afërsisht, vi bregdetar e Shqipënia, qysh ka mundësi më konë veni varfën? Qede, edhe Kosova ka mujtë me jetu me qëtë bregdet. Kosova ka mujtë me jetu me resurset që i ka Shqipënia, dhe Kosova më shku më gjithë, Kosova artë më shku më gjithë punë në Shqipëri. Liderët duhet më kontrolu, më filtru, më etjera, etjera. Fosforin, kalciumin, natriumin, në trupë që i kemi për qësaj toke. Ka vujt këj popull gjithmonë për... Normal që korespodun kjo me këto, nuk ka me të korespodun gjermonimi e trupi. Për lider ka vujt shumë këj popull dhe mund jam shumë i shqetësum për gjithë këto ikje që përna bëhen, sepse mas këtyne vjen diçka tjetër. Në qoftë se shef shumë biznese që thonë kërkojmë punëtor, ato biznese nuk kanë menajt pa punëtor. Po, ka më ardhë dikush. Mirë, kanë më ardhë dikush në ato. A, e kombi... E ajë dikush që ka më ardhë, ka më në obo edhe nusë edhe dhondër. Edhe mikë. Në ta kuptojnë. Dhe popuj që demografikisht janë dëvegjel, ju ka noset reziku i... Më stinglojnë si racist. Jo, më kush për folë për racizim, mirë po në mishë për tokën tonë. Për tokën tonë për flasim. Kom lexu që ka qenë një plan i madh para 20 vjetë mu popullu veriu i Shqipnis me disa njerëz të tjerë. Këtë dëgju këta? Gjatë krizave, ka qenë në për... jo, edhe gjatë luftrave. Ka qenë një plan në kohën e luftës dytë botnore, mi dëbu shqiptarë krejtë me popullu Shqipnin me italian. Këtë dokumentet që... Pastaj në periudhën midis dy luftrave që quhet reforma agrare dhe kolonizimi i Kosovës. Po. Serbia ka pretendu, do më thonë, me i detiru shqiptarët, me u largu për i Kosovës dhe me popullu Kosovën me popullësi kryesisht slave, po me shumicë serbe. Po. Dhe shikosat pasoja të reformës agrarë dhe kolonizimit Kosovës. Të gjitha tokat që kanë qenë pronë publike, në atë kohë, në periudhen midis dy luftra, në kohën e reformës agrarë, ja u kanë dhënë serbëve. Kush ka dashtë, mardhë me jetu në Kosovë, ka mardhë tokë. I kanë dhënë tokë sa ka dashtë, po. I vetëmi kusht ka qenë me arsytu edhe me faktu, a mund është me punu. Po. Prandaj, shift në rrëthinën e Prishtinës. Po. Tokat matë mirat. Tokat matë mirat, ma pjelloret, të cilat ne jemi detyru mi ble prapë, e më ndërtu shpije, e më ndërtu perspektiven tonë, kanë qenë të serbëve dhe malazezve të cilve shteti i Serbisë ja u kanë nda në periudhen midis dy luftrave. Ka pas edhe plani tjetër, për te i kësaj, ka pas në vitin 1938, konventa Jugoslavë Turke, për shpërngurin e shqiptarve nga Kosova dhe viset tjera, për mi dërgu në viset e pabanume dhe viset me popullësim mikste në Turqi, në Anadol, mu zbraz Kosova, mu minimizu atje elementi jo turk, me shqiptarë, se ku të shkojnë atje shqiptarë, qërë njësi e ke ku të shkojnë atje? Edhe në që ose një është për i ko të shkur shqiptarë, ti gradualisht ke mu asimilu. Sigurisht, ka i të botë. Dhe me populu Kosovën dhe viset tjera shqiptare në Jugoslavi, me popullësi slave, në mënyrë që me kriju një gjendje fakti, ku popullësia në këtë vend së është më shqiptare. Dhe toka është e ati që janë gjinja në ta. Në ta din, a mund është edhe njerë që ta, që aty ku jetojnë, që ati ta konë toka, me konë vend të ndërkomtarë me qështush. Sigurisht. Nuk bënë mu që popullu popullit. Dhe ka pas hera dhe këto i kanë pas me program sërbë. Ma gjithë dhe sëtë, në qoftë se shofim, analizojmë të shkruarat dhe të thënat në i njeriu që është bopishman për që ka qenë pjesë e njësive që kanë dhënu shqiptartë, pëthojnë që plani ka qenë mi dëbu, dhe fakti ka qenë që gati 1 milion shqiptarë në dëbun. Dhe projekti ka qenë që këta shqiptarë që për dëbun, shumica dhe t'ikin përëndim. Një pjesë e vogël mund t'insistoj me u këthy, dhe ata që do t'kthejnë Serbia s'do t'i lejoj, sepse do t'i quaj si qytetarë Shqipnis që po pretendojnë më ardhë dhe me u instalu në Kosovë.
Për këtë arsye ja u kanë shkyer letër njoftimat, ja u kanë marrë letër njoftimat që të krijojnë njerëz pa identitet. Dhe kur ti nuk ke dokument që e fakton besim që ti je banori Gjakovës dhe i Kosovës, ai absolutisht nuk t'i shlon me u futë ty në Kosovë. Dhe më thonë, kjo ka qenë strategia e servis. Ok, te tash një pytje për Frashën. Je antar korespondent i Akademisë Shkencave. E përmende që kanë pas plane Serbia, Turqia, gjithkund. Akademia Shkencave të Kosovës nuk ka kësi plane. A fleni, a punëni, a shka bëni? Flejmë ka pak edhe natën. Natën, po për ditën. Ditën më në morë shumë. Pse Akademia Shkencave dhe Arteve të Kosovës nuk ka dalë kur me një platformë që popullit tonë mi asgju shpresën, kërshërin, për dashërin dhe Kosovës e tjera tjera. Akuzë dhe vogël. E ke bo një farë akuzë që unë e kom një farë përgjit. Jo, nuk është se pranoj, sepse nuk mund është ti gjithmonë më ngre faj për të tjerë dhe mësë më pranu kur gjo. Okej. Se atër del demagog. Okej. Dhe unë demagogjisim të bo. Unë jam të e thonë ato që e di dhe ato që e ndjej. Pytja e dëzhova dhe mbajtë me. Pytja e dëzhova, thash më s'pe harran, por nuk e harrova dhe detyrimisht duhet më të përgjit. Hajde. Unë asë njerë nuk kom qef me pa Akademinë e Shkencave të Kosovës si një institucion parapolitik. Edhe s'duhet me qenë kur. Edhe s'duhet me qenë. Që po t'a spjegoj pse? Ndisha. Shpesher njerëzit që në akuzojnë edhe në shojnë si institucion. Po. E krahasojnë Akademinë e Shkencave të Kosovës me Akademinë e Serbisë. Po është e vërtet që Akademia e Serbisë ka bërë elaborate për pushtimin edhe zgjenimin e shtetit sërbë edhe pushtimin e tokave të hujve. Është e vërtet. Po. Po aqë sa është e vërtet që Akademia jonë nuk ka botë të tila projekte asiherë. Qësh më mbrojt? Jo, qësh më mbrojt. Bile ka bo, qësh më mbrojt? Jo, qësh më mbrojt ka bo se njerëzit po harrojnë kur është suprimu autonomia Kosovës, vitin 89. Ka qenë Akademia Shkencave dhe Arteve, njerë si akademik Dervish Rozhaja, Gazmend Zajmi, dhe plot akademik njerëz që kanë qenë të njoftun përtej logikës edhe kufinit shqiptar, po kanë qenë të njoftun në Evropë. Kanë reagu shumë fuqishëm. Jo vetëm që kanë reagu, por i kanë këshillu delegatet e kuvendit të Kosovës, që pas aktit të suprimimit të autonomisë së Kosovës nga ana e kuvendit të Kosovës të mbushur me mosafir që i ka sjellë Serbia aty, si kundër reagim të bëhet shpallja deklaratës kushtetuese me dy korrik të vitit 1990. Kjo është vepër e Akademisë së Shkencave e realizuar përmes përfaqësuesve të popullit që quheshin delegatet e kuvendit të Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës. Halal, zoti apo, unë po pyes sot Akademia, a e këshillojnë klasën politike? Akademia ka rol e para, detyra e Akademisë është më marrë me shkencë dhe me arte. Sepse është Akademia Shkencave dhe Arteve. Detyra e njerëzve, para se me shoh Akademinë, është mi lexu librat që i bëton Akademia. Po. Mas nej, varet për shtypja që i krijon ani, edhe më su pajto. Po njerë lexoj. Okej. Dhe kur ti lexoj, është vlerësoj e punën e së cilit. Po. Akademia Shkencave, gjdo vit, e ka planin e vetë, planifikimin, në kuadër të cilit, seksioni shkencave shëqërore, seksioni shkencave të natyre, seksioni gjusë dhe literësisë dhe seksioni arteve, majnë aktivitete shkencore dhe artistike. Pa. Si vjetë, seksioni shkencave shëqërore, ku unë takoj, i organizën dy ngjarje shumë të mdha, dy konferenca. Konferenca e parë është Gjenocidi dhe Masakrat e Luftës në Kosovë, 1998-99, pra qasja është 100% shkencore, jo emocionore. Ta mund detyra akademisë. Absolutisht, po pra shkenca. Po pra. Kjo është detyra akademisë. Po pra. Edhe pastaj këto rezultate shkencore që do t'i sjellin studius të fushave të ndryshme nga Kosova, Shqipëria dhe studius ndërkombëtar kemi në këtë konferencë, atër do të botohen. Okej. Dhe botimi i tyre duhet më pas kush e lexon, duhet me lexu. Po, pse s'pi trasoni ju rrugën që njerëzit me ditë këto seme dhe me lexu. Mi marr një kanal televiziv special Akademia. E kemi kanal në YouTube-s, mirë po une një gjallë e kom edhe që ato s'pu me shtim me lexu sa po duhune.
është problem kjo. Me pas prezencë, po. Me dal me lehtësu senet. Po, me pas prezencë po, dhe unë e di pse njerëzit hezitojnë. Njerëzit hezitojnë me dal media sepse a nuk hezitojnë me ardhmë me ty. A beson unë nuk naqa, as një loj emocionin, kuptimin, se që do të ndodhë, mas kësaj fjallie nuk e kam. Jo se kem qasë energjia. Edhe energjia, edhe trajtimi profesional i mësafirit që e thirë. A në në të vinë që tu, nëse përmë në heni. Më në thirë mësafir dikon edhe me e gjyku. Jo. Ose më jaqit dikon që shaberin se ka, për me shajt ato se e din që kjo intelektuali nuk shon, po. Klikime të rritin sepse e mujti a i këto. Ani, hajde një të nga. Për që ta s'dalion e televizor, nuk shkoj gjithë kun. Dy emisione një, përbojmë special një për akademi. Spajtoj me dalë. Jo, absolutisht, pse më pritu. Të kthejmë edhe njerë të rulli akademis. Po. Akademia ka rol shkencor dhe ka rol këshill dhënës. Këshillat i jep akademia në rast se i kërkon qeveria. Nëse si kërkon, si si a impononi ju këshillat... Nëse si kërkon, nuk ke mekanizm. Ka mekanizm privat, si marveshja e Ramiz Alis me Rugoven, gentlemane, i thirë po. këta deputet që për fenomenet ndryshme na kemi reagu, bilezë dhe kërkon qeshtja... E shkëmbimit territoreve. A keni reagu? Absolutisht, po janë reagimet. Kemi reagu edhe si seksion, kemi reagu edhe si individ. Le të mos bëhet kjo punë, sepse Kosova do të humbet shumë, do të krijohet precedenti, do të kthehet pikën zero, sepse shtetet që na kanë njohur, kualitativisht dhe kuantitativisht, deri në këtë pikë, a na kanë njohur me këta kufi që i ka Kosova. Në qoftë se ti i ndron kufit e ke kthy çështjen pikën zero. Dhe pra duhet të rinisë procesi. Okay. Edhe shqiptarët nuk fitojnë me ndryshimin e kufive, sepse ka njerëzit për më marrin për të madhe, pëse për thamën, po unë edhe këtu edhe ku të jam, kom qef me thonë të vërtetën cilën besoj. Na nuk jemi fuqi politike. E vërtet. Kosova. A. Na nuk jemi fuqi ushtarake. Ashtu. Na nuk jemi fuqi ekonomike. Ashtu ashtu. Na nuk jemi fuqi demografike. Demografike jo, se... Jo, për pak jemi. Pak jemi, 7-8 milion. Me po registrimin s'dia dalim 1.200.000, 1.000.000. Qa janë 1.000.000 për demografin botnore? Kur gjo heq? Kur gjo heq? Kur 8 miliard pra, të arri? Pra, cila është zgjidhja? Cila është? Zgjidhja është me u bo pjesë, në thojza imponuse, e interesave të fuqive të mëdha, si që është Amerika, Britania e Madhe, Gjermania dhe ndoj mik tjetër i Kosovës. Se jo, po e thëmë po, këta? Po. Për shkak se shqiptarët, vetëm në momentin kur ka dal dikush dhe i ka pa me sy miqësor, kanë realizuar nga perspektiva e tyre. Historia thotë. Në 12-ën, po, Austro-Hungaria na ka ndihmuar. Edhe Italia. Se që him natyrshëm në përfundim të luftës parë botënore, na ka ndihmuar presidenti amerikan Wilson, po, se kanë dashur atë Shqipni me shkatërru. Po. Se traktati i fshehtë i Londrës e ka parapon ndamin e Shqipnisë përmes. Edhe ka parapo vetëm disa kilometra katror që aty rrëth Durësit me egzistu Shqipnia. Pjesën tjetër me morë Malizi, me morë Serbia, edhe një pjesë bukur të mirë me morë Italia. Copa, copa mi bo Shqipnin milion vishë Durës. Pra, edhe në pa, vitit 90-ta. Dakor, do në pajtona që Kosova është rast sui generis, nuk është rast universal. Ja, nuk mund është me shembulin e Kosovës me trajtu çdo problem të kësaj natyre në botë. Sepse Kosova i ka veçantitë e veta. Pa. Ka pas një farë subjektiviteti edhe në brenda perandorisë osmane, se ka qenë vilajet. Pa. Dhe ka pas një qytet kryesor që është qyteti i Shkupit. Shkupi. E ke parasysh. Pa. Pastaj ka pas një lloj autonomie edhe në kohën e Jugosllavisë. Vetëm emri i ka mungu që s'ka qenë republikë. Kjo ka qenë element konstituiv i federatës. Element konstituiv i federatës. Pa. Madje pa edhe në pëlqimin, domethënë Kosova, forcat e policisë të ushtrisë kanë shumë të prit në kufi, po jo më hyn në Kosovë. Mas kushtet, po mas kushtetutës së vitit 74. Për mi thonë edhe diçka te çështja e Akademisë së Shkencave të Serbisë. Është e vërtet që Akademia e Shkencave të Serbisë ka bërë elaborate nacional shoviniste për shtetin serb. Po çka ka fituar Serbia për kësaj? Çka ka fituar? Kush do? I ka hub. E ka hub luftën në Sloveni, e ka hub luftën në Kroaci, ka fitu diska në Bosnë e Hercegovin, e ka hub Kosovën që e ka pas të pushtume, të pushtume, e ka hub Malin e Zi që ka pretendu mos me leju as njerë mu shkput, dhe ju ka shkput edhe Macedonia, po, të cilën ka pas synim me majtë mrena asaj RFJ-s. Po. Pra që ka fitu Serbia që e ka ndëgju ose ka angazhu me bo elaborate
nacional shoviniste që rritin Serbin dhe i cenojnë popujt tjerë. Jo, unë... Ka fitu kur gjo, ka fitu luftë nëzitje, dhe në fund luftës humbje për... Humbje për ata dhe për pjesën tjetër të botës, të cila meritan shumë ma shumë denime dhe sancione. E gjithë bota e ka gjykuar, dhe ky gjykimi që ta bën bota, është gjykim që mundet me pasoja për të ardhën e një populli. Shekullore. Absolutisht shekullore. Po... Unë e veç tash frashë që ju, na me boha si elaborate, ekspansioniste, shoviniste, jo. Akademia Shkencave du të beqenë ma prezent, unë besoj që edhe ti intimisht e din që jenë pak pasiva, ka njerëz atë që s'jenë meritorë, nuk fëtë thëmë thuj po as jo, se janë reagimet. Jo, nëse dikush e Akademisë Shkencave Artëve të Kosovës bënë reagime të karakterit të ullë të thjesht në për Facebooka, në për Insta, nuk këm do këtë serioze. Ambjullin që tim... Shiko, vetëm edhe i fjali. Gjithë kush manë përgjithsi për të thënat e veta. E para, gabimi më i madhë i sesilit njeri është kur merë kompetenca që si takojnë. Prandaj. Gabimi nëmër 2 është mi gjyku fenomenet për mes Facebookut. Po pra. Gabimi nëmër 3 është më morë mbi supe diçka që ty së takon më morë. Po pra. Në onën tjetër, sesilit njeri në këtë shterin ton demokratik është i lirë që ta thëtë fjallin e ti. Po, po kërë... Për përgjithsin e merë për veti dhe fletë në emën të vetë. Jo, spajtona, kërë janë të orë Akademisë Shkencave, janë disa regula. Po, ka regula. Kërë janë ushtarti nuk u zëmilon fjokë të mdaj, zbanë. Si ka regula të shtëria. Regula ka, në ty është i regula. Nuk si gjerë, nuk përnë mërë gjithë kush bukon pjesë të jemi, si së të joja i une. Pjesës të zdu, ki afera, hup, piktuj, zdu bëti pasuit, për shembol. E si do mos, akademia. Atë këthejem se rëshqita zi shku me një në që në do mdhejt, okej? Une nuk menaj që në akademi është dikur që se meritan, une menaj që ka plët tjerë që s'jen në akademi, po që e kanë meritu me që në ndarë. Kjo është menimi. Që i bije që ta janë ma meritorë se do që janë atë sëtë. Jo nuk i bije. Si mas menim, a fatë demokrasi, më i me mëndon që s'ka? Jo se, shiko. Nuk i bije, kom vlerësimin ma pozitiv, ose prirën nga pozitiviteti. Unë zë. Unë zë. Që po, ku të arshojnë që të lëster dhe me këvashdo besim se që shtu për na vyjtë për klikime. Na nuk funksionojnë për klikime, po na funksionojnë për tension. Për tension, okej. Intimisht thash, e kidin edhe ti që dikush. Jo, mund vjen keq që s'kemi mundësi për me shtu numrin. Se s'ka budget. Po s'ka budget, s'ka ambient, s'ka ashtu. Se boni kërkesën në qeveri. Po duhet, po kje shkën në njërë graduale. Jo, bre, frasher. Edhe për kash numër banore sa kem, po duhet në shtë një riorganizim që krejtë kontributit e mendjeve intelektuale edhe shkencore mi sistemu edhe mi vun shërbim të perspektives këti populli. Po pra, mas ne, po thu ka plët njës që një ashtë akademis, ne të kontribojnë me ide. Ma pagesë për njëherë, që është shpirt në orë e vërla, se mundet nuk fillë për vëmë. Unë shoqë mundet, veqë në duhet disiplinë. A kemi qenë edhe historikisht se për sot PD që jemi Renca, Servila, Demela, shpiunat i nërojmë, dëbyte shpiunave i nërojmë, e din të fort bjenë që ka këtu në përposte kërësorë. Ka pak po. A kemi qenë historikisht shqiptartë, së kur sot që jemi Servila, Frekacakë, Demela dhe i respektojmë dhe bitë të shpionave dhe cilë kanë poste. Ta shtë është problem me eksperiencën e sotit me gjykut kalumen dhe... Historia është ka thot. Dhe nuk është se lejohet shumë. Por, që thëmë të drejten, prafërsisht të tila gjona e kanë përcjellë këtë popull gjatë historisë. A keni hollum të upse? Po që po të pëmëndona me spjegu. Në vitin 1910, ka kryengritje në Kosovë për dëbimin e perandorisë Osmane dhe krijimin e shtetit shqiptarë. Po kryengritja bëhet vetëm në Kosovë. Në Kosovë luftohet në jug të Shqipnisë i prashitin arat. Në veri të Shqipnisë rëzitin. Pra, ka mungu një koordinim në mes të vilajeteve, se kështu kanë qëtë ndame, po katër vilajeteve tona, që të organizohet një kryengritje për bashkët. Gjithë komtare. Në interes të perspektive se populli shqiptar. Kur shuhet kryengritja Kosovës, në vitin 1911 nisë kryengritja në malsinë e madhe. Por edhe malsort janë dhe vetëmum në atë kryengritje. Mas ne i najnë a rëzit. Mas ne i najnë a rëzit, najnë a dërmu. Pa, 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 pa. Sepse, unë kom gjetë dokumente në arkivat britanike, që familjet e kryengritësve i ka arrestu për andoria turke, i ka majt peng, edhe i ka debu prej këtuhit, vetëm për arsye se në konë familjar të njerëzve që përluftojnë kunder për andorisë otomane. Ata që i ka marë peng, i ka kushtëzu. Dhe djen filan fisteku këtu mu dërzu, kur dërzu që jelëshojnë familjen. Pra kanë qenë rëthana
jashtëzakonisht të vështira. Po. Njerëzit edhe hezitojnë me përmend, po kur është shukri ngritja vitit 1910, aq dhunë të mërshme ka pas ndaj shqiptarve, sa që ka plet njerëz në zonën e Kaçanikut dhe të pjesës Anamarovës, që ua kanë heqë kokat dhe kokat i kanë gjitë si trofej, i kanë ngullë në përhujt të gardhit, më dhonë mesaj që në rast se vazhdojnë kryen ngritja që ka kom një gjetë juve tjerve. E, kupton. Më dhonë është i situatë që nuk mund të përshkruhet me shumë komoditet, situatë shumë e fështirë. Dhe në momentin që shqiptarët i arritën të bëjnë bashkë, është kryen ngritja për gjithë me vitit 1912, oh. Një nga një filluan të qliroheshin qytetet shqiptare. Mirë për ndërko, alianca balkanike e përbërë nga Greqia, Bulgaria, Serbia dhe Malizi, kishte sankcionuar një marveshje për luftë të përbashkët kundër perandorisë osmane, shqiptarët nuk i kishin pranuas, nuk i kanë ftu, ma dje, të jenë pjesë asaj marveshje, me tendencë që to, pas dëbimit perandorisë osmane, tokat shqiptarë mi i pushtu. Dhe ndarja ka ndodhë për shembull kështu. Veriu i Shqipërisë mi u dhon Malizi. Kosovën deri në Durrës me marr Serbia. Kosovën edhe deri në Durrës. Një pjesë me marr ku lidhet kjo pjesa e Karadakut, Shkupit, me marr Bullgaria, kurse jugun e Shqipërisë me marr Greqia. Po. Mirë po. Shqipnia do më thonë me ekspenzistu, shqiptarët bo keqë. Absolutisht, nësë ekspenzistu. 1912. Ma një manë që i kusë të ndërruar. 1912. E vërtetune, në përbot. Absolutisht, po. Prandaj, për këtë arsye, perandoria austro-hungareze nuk i ka pa me simpati fuqizimin e këtyre shteteve balkanike me cilat ka qenë konflikt. Dhe është mundu të gjej kreret, të kontaktoj kreret televizijës kombëtare shqiptare, që atëherë janë ndarë në dy grupe. Kreret televizijës kombëtare që kanë qenë elit intelektuale dhe kreret që kanë qenë tribun popullor, po. Që i bije. Kreret intelektual ka qenë Ismail Qemali, Asan Prishtina, Luis Gurakuqi e tjerë. Por, kreer, më thonë tribun popullor, që kanë arrit me mobilizu njerëzit, ka qenë Isa Bolitini, Idris Eferi, Bajo Topulli, Qërqis Topulli, Beran Curri, edhe personalitetet të tjera. Pa. Dhe fati mirë i shqiptarëve është që Austro-Hungaria e përkrah tashmë jo autonominë e Shqipërisë, por e përkra pavarësinë e Shqipërisë. Dhe nga tetori i vitit 1912, ma nuk ekziston pretendimi shqiptarëve për të krijuar një shtet të autonom e pastaj të pavarur, po direkt kalohet në planin e pavarësisë. Dhe tash, për shkak të luftës edhe të fitoreve në Kosovë, njëherë ka qenë planifikuar që pavarësia e Shqipërisë të shpallet në Shkup. Në Shkup. Po. Mirë, po kur kanë filluar luftrat ballkanike, ushtria serbe ka pushtu Kosovën me hapa shumë të shpejt dhe ka qenë pa mundur për shkak se Shkupi, krejt Kosova, vilajti i Kosovës po thuaj se pushtohet nga forcat serbe. Ata duke qenë shumë kështu të holl nga mendja, e kanë arrestuar edhe Asan Prishtinën. Sepse kanë marrë informacione që njëri u kryesor që dën me shpall pavarësinë e Shqipërisë është Asan Prishtina edhe Ismail Qemali. Dhe tash i kanë ngelur, domethënë të hendikepum lëvizja kombëtare shqiptare. Pa austriaket kanë shfaqur në shtetet hapur për Ismail Qemalin, e kanë bindë Ismail Qemalin që duhet të shkojnë në Shqipëri, të ftoj përfaqësuesit e krahinave shqiptare, të marrë një kuvend në të cilin dhe të shpallet pavarësia e Shqipërisë. Dhe është nis Ismail Qemalin. Prej kujt u nis? Tashti a i ka vizitu disa vende para se me kështu, ka qenë në vizit në Vjenë, ka ardhë në Trieste, pas Triestes ka ardhë në Rumani, sepse ka ftu komuniteti shqiptar, ka qenë një lob, një komunitet shqiptar shumë i fuqishëm. Edhe tashti, Ismail Qemalit ja kanë dhënë anijen, ja kanë dhënë paret, ja kanë dhënë sigurimin me veti, sepse forcat turke pristin Ismail Qemalin me arrestu dhe me burgos, kurse forcat greke pristin me likuidu fizikisht. Po, ashtu shërbimi sekret, po pra, shërbimi sekret, austriak ka pas informacione dhe gjatë gjithë kohës e ka orientu Ismail Qemalin ku me zbrit. Me të arritur në Durrës, për shkak se ushtrit balkanike po hapronin me hapat shpejt, a ju bën thirje patriotve shqiptarë në krajinat të ndryshme që ta ngrenë flamurin.
Ta ngrejnë flamurin, ta qojnë flamurin dhe u qu flamurin kavaje në Tiranë dhe në disa qytete tjera. Para Vlorës, a? Para Vlorës, okay. Pra para Vlorës. Dhe me 28 nëntor, pasi që u mbledhën delegatet, jo të gjithë, po. Tëftuar nga krajinat të ndryshme shqiptare, u mbledhën në kuvendin e Vlorës dhe u shpallë pavarësia e Shqipërisë. Isha buletini kam rri një dit me vënes, po. Për shkak të luftrave balkanike dhe pamundësis, mirë për rëndësia e Isha buletini të akti i shpallis pavarësis, është se ushtarët e Isha buletinit kanë qenë garda e parë shtetit shqiptar. Pra, kanë tregu kujdes dhe siguri për Ismail Qemalin dhe qeverin e përkoshme që e kishte krijuar Ismail Qemalin mas shpallis e pavarësis. Pastaj, aktin e shpallis, jau për cjellë, edhe qeverive, po edhe përfaqësive konsulore dhe ambasadave të në rajon, dhe me këtë veprim, ushtrit balkanike u gjendën para faktit kryer, që Shqipëria e shpalli pavarësin. Hipotetikisht, në qovë se Shqipëria s'do ta shpallë të pavarësin, po. Por do të pushtohoj nga forcat e aliancës balkanike, atëre ardhmja shqiptarve do të ishte me shumë pikpyetje. Ka mujtë mësë me egzistu heq. Ka mujtë mësë me egzistu heq. Super plët popu i një përbot që në numër matë madhë ka të njerës dhe se na. Që për x arsye, për shkak të fatit keq historik, nuk egzistojnë ma. Ka plët edhe popu i që jenë milionsh, disa milionsh, dhe nuk kanë shtet ty në heq, shtet komtar. Kush në shpëtoj njeve? Tash janë dy faktorë që ndikojnë në këtë situatë. Një është faktori mrenshëm. Në qënë se zdo të kishtë e faktor të mrenshëm, krye ngritës dhe ideor për autonomi dhe pavarësi, atër sigurisht që edhe Austria s'kish pas kujtë mi ndihmu. Po pra. Por, nga faktori jashtëm, nga ka ndihmu Austria, Austro-Ungaria, saktësisht, edhe nga ka ndihmu Italia. Edhe Italia. Madje, edhe në konferencën e ambasadorëve në Londër, 1913, që fillon me 17 vjetor 1912 dhe përfundon në vitin 1913, roli i diplomacisë austro-ungareze dhe asaj italiane është përcaktues për fatin e shtrirjes dhe përfshirjes së territoreve brenda shtetit shqiptar. Se tashmë, bota ishte ndarë në dy kampe politike. Në njërin ishte Antanta, dhe në anën tjetër ishte pakti Trepalsh. Në paktin Trepalsh bënin pjesë fillimisht Gjermania, Austro-Ungaria dhe Italia, kurse në paktin Antantës Rusia, Franca edhe Britania e Madhe. Dhe kishte antagonizëm në mes të tyne dy pakteve politike. Dhe Shqipëria u gjetë si në mes të interesat të dy palve, se cila nga palit ka pas shef këtë territor, me pas në ndikimin e vetë. Mirë po, diplomacia austriake e ka përkra shumë qeshin shqiptare dhe në konferencën ambasadorëve në Londër. Diku shtot për interesat veta, natyrisht që për interesa, por rastish ka ndodhë që interesat austro-ungareze me ato shqiptare të përpiqen, të përputhen. Dhe në qëse dikush me ndonë që në konferencat paqës ndatë drejtësi është gabimi matë. Do më thonë, konferencat paqës ka kalkulime matë. Paqës ka kalkulime, ka luft diplomatike dhe aj që i ka diplomatet më të arrirë, më të përgaditun, më të meqëm, aj i përfaqësën me dignitet interesat e veta. Aj që s'ka përfaqësi racionale edhe të fuqishme diplomatike, aj i dezintegron interesat e veta. Nuk është më kota e fjalia, që të thëtë, një generali mirë mundet me ta fitu një luft dhe diplomat të këshi ta hupin të avullin. Po. Ose anas jeltas. General të këshi mujnë me ta hup luftën. Por diplomatet në tavolinë e bisedimeve mujnë me ta fitu që ato që general të luftës se kanë hup. Oke, blitës, qëto që ka konferencë, bëquj e sotit bisedimet, ka rëzik këto për kalkulime? Qështë e shërë, frashëri? Blitës. Ta është i kemi arë në një situatë që është situatë ekstreme dhe ne kanë shtru me rëseli. Përgjithësia është e madhe, ka dhe degradim nga kërkesat të cilat i ka pas pala kosovare dhe që kanë qenë të sankcionuara në marveshjet e vitit 2015. Përshkak se në vitin 2015, njëra nga qeshjet më të rëndësishme ka qenë njoja reciproke, që sot nuk e kemi. Pra ka degradim, ka defanziv politike dhe diplomatike. Dhe defanziva vjen si shkak pasoj
e shpërqendrimit të vëmendjes e diplomacisë ndërkombëtare në raport me çështjen e Kosovës. Pse? Pse ka çështje më të rëndësishme tash për qytetnimin perëndimor botror. Më thonë se çështja më e ndihshme është marginalizimi i luftës në Ukrainë. Dhe për rjedhoj, dhe më thonë, intenca e fuqive ndërkombëtare është me neutralizua dhe Serbin. Për të mos qenë Serbia në krahët Rusisë. Po. Dhe me këtë rast, për sot, dhe me këtë rast, Serbia përfiton, se Serbia nuk heq dorë kollaj nga aleati vetë tradicional Rusia. Por Serbia vë kushte, se ka ardhnat pozicion që të vej kushte në raport me Kosovën për të realizu një marveshje dhe për të pasur fokusin ka bashkimi evropian. Ma shumë e ma pak ka përqendrimi në raport me Rusin. Por, jam shumë i bindur që perëndimi amerikant, angles dhe një pjesë e Evropës ja majnë në mënë. Serbisë këtë lojë që po lunë sa me dy karta dhe... Sigurisht. Përbësej që na gjithmonë kemi qenë mirë. Metëm të konferenca ambasadorve. Që aty? A kemi hupa, kemi fitu? Në konferencën ambasadorve. Shiko, unë e quaj fatë në fatkesi. Pse? Edhe fitore brenda humbjes. Ku ka qenë aty fitoria brenda humbjes? Fitoria brenda humbjes është se ne humbem shumë territore. Por, fitore ishte se u kriju dhe unë jo shteti i pavarur shqiptarë. Fatin fatkeqësi, ishte fatkeqësi se në ndonë, por ishte fat që arritëm ta kemi atë shtetë dhe gjithmonë pik referimi e viseve tjera që kanë ngelur ja shtetit shqiptarë ka qenë Shqipëria. Po. Dhe ne, unë si fëmijë majmen, në thëjshin në për familje, në për muskeni tërë se Shqipënia e ka një armë si si qohën aeroplanet e Jugoslavisë, më në bombardu neve, ja u shkrinë asfaltin. Ani? Kjo ishte, mirë, kjo ishte white lie, i thoi në anglisht. Po pra. Një rënë e bardhë, që neve me gjithatë në mbanë të të frimzumë. Dhe në kështu e kemi pas Shqipninë. Pra gjithmonë e kemi pas në mbështetje. Dhe natyrisht as njerës kemi hequr dorë nga pretendimet tona. Ka mujtë më pas levizje nga, sëpse Shqiptarët, bile mas vitit 1913, e derin vitit 90-a, e kanë pas një farë ideje që Shqiptarët duhet bashkojnë me Shqipërinë. Mirë po, rezultati i kompromisit ndërkombëtar e solli pavarësinë e Kosovës si status më lehtë i mundshëm për të realizuar. Sepse kusht lejon të ty mi prish kufit ndërkombëtar dhe mu pashkuti me Shqipërinë veç pëse për dëndi. S'lejojnë. Po s'lejojnë, pra. Po Amerika më konë vetë e ka problem më usilën këtë situatë, sepse duen më prish kufit e disa shteteve. Dhe kur prishin, kur cenojnë kufit e shteteve, cenojnë paqja botnore. Dhe kur cenojnë paqja, fillën lufta. Dhe kush është i interesum në botë sëtë për luft 3? Absolutisht asë njëri. Jo. Jo. Prandaj, te konferenca e Londres, pa dy projekte saj takon përfshirjes teritoriale të shtetit shqiptar. Njëri ishte projekti austriak, kurse një projekt e paraqiti edhe diplomacia ruse. Diplomacia ruse parashihte që për te e zgjerimit të kufive të Serbis, t'jep të Serbis Kosovën dhe të sigurante një dalje të përhershme të Serbis në një vizë gjatje 50 km në bregdetin Adriatik. Që nënkupton, në rast se Serbis i njëj Kosova dhe i njëj një dalje 50 km në Adriatik, Serbia dilte në Durrës, e pushton të Durrësin, Shqipnia e përme, ishte ka fshat, po pra e vogël për malin e zi, dhe që ka ngelte eventualisht Shqiprit mesme edhe Greqia realizant të pjesën e vetë për të pushtuar jugun e Shqipëris. Ma dje janë kërkesat eksaktësuar atë diplomaci serbe. Shka kanë lypë? Që thëtë dalje në Adriatik. Dalje të përhershme. Sepse në konferencat paqës kanë egzistua dhe kërkesat dhe mundësi për dalje tregtare. Që i bje dalje për koshme. Mund dalje bën biznes këthe e shpiton e prapë. Për dalje e përhershme, në nënkuptën që ti ke sovranitet në qatë pjesë të cilin ti e ke kërku dhe eventualisht ta kanë miratu.
kundrejt këtij projekti të perandorisë ruse, ka dalë Austro-Hungaria, e cila ka pretenduar dhe ka bërë përpjekje diplomatike që brenda territorit të shtetit shqiptar të përfshihen sa më shumë toka të banuara me shqiptar. Madje vjen një moment kur kushtzohet Shkodra me Pejën, Prizrenin edhe Gjakovën. Në çfarë forme? Malizi e kërkonte Shkodrën. Austro-Hungaria ishte kundër. Austro-Hungaria dënte brenda Shqipërisë edhe qytetit e Prizrenit, Pejës dhe Gjakovës. Diplomacia ruse e kundërshtonte këtë projeksion të Austro-Hungarisë. Edhe i është bë presion që me njoft të drejtën në Malizi për aneksimin e Shkodrës. Mirë po, Austro-Hungaria se ka pranu këtë asnjëherë. Edhe si shkak pasoi këmbgulljes, po themi, të Austro-Hungarisë, pra të Vjenës, Shkodra i ka me të Shqipnisë, kurse Prizreni, Peja edhe Gjakova... Kosovë, në atë vakt, po, Serbisë. Mirë po kjo, për atër ka qenë tragjike, po për rjedhat e mavonshme ka qenë pozitive. Pse? Në rast se, hipotetikisht, po ka njerë hipotezat bëhen teza. Po. Në rast e Gjakova, Peja dhe Prizreni, dhe shkojnë atër me Shqipri, kjo pjesa tjetër dhe të sërbizohi. Aha. Dhe nuk do të kishte kompaktësi të territorit të Kosovës. Absolutisht ndarje territoriale. Do më thonë, këtë shqiptarët e Kosovës, në atë periudhë ishin dalin Pejën, Gjakovë, Prizren, edhe Shkodër. Sigurisht. Ne më popullu me... Ose kushdo që kishtë qëndru këtu, riziku ishë, absolutisht, riziku i asimilimit. Amerikanët, roli Amerikanëve, Woodrow Wilson, a ka qenë që... Roli Amerikanëve jo, nuk është roli Amerikanëve i madhë të... konferenca ambasadorve në Londër, për shkak se Amerika nuk është superfuqi në këtë kohë. Në atë kohë jo. Amerika delë si superfuqi në vitin 1917, sepse në vitin 1917 hynë luft me trupat e saj për kra Antantës. Po. Dhe, Evropa ishte shkatruar nga lufta e parë botërore, dhe Amerika tash përfitoj nga ky shkatrimi e Evropës dhe varfrimi saj, dhe nga një pozicion nga një vend debitor në raport me shtetet evropiane, ka lënë një vend kreditor, ku ju jep të ndihmë dhe kredi për zhvillim ekonomik, edhe për eliminimin e pasojave të luftës vendeve kryesore evropiane. Dhe në këtë kohë i lidhi pas interesave të veta. Pra Amerika bëhet superfuqi, le ta dinë, njerëzit që eventualisht nuk ju ka rastisë me lecu, që nga vitin 1917, Amerika filloi që t'i lidhë një nga një pas interesave të veta shtetet e fuqishme të Evropës dhe kalojnë në një pozicion lideri botëror, u fuqizua shumë dhe nga jo ditë deri më sot Amerika është vendi më i fuqishëm në botë. George Catlett Marshall, edhe i parë, roli i Woodrow Wilsonit në konferencën e paqes në Versailles të Parisit, është që kur kanë shfaq pretendimet të tjeret për territoret shqiptare, Wilsoni ju ka dalin kra interesave shqiptare, me deklaratën e ti të famshme. Popujt pavarësisht a endë të vegjela po të mëdhej, por që ka një histori, kultur dhe tradit të ndryshme nga të tjeret, dhe që ka pas elemente shtetërore gjatë të zhvillimeve historike të ti, i takone drejta për të pasur shtetë. Woodrow Wilson. Pik. Presidenti shtetë në bashkuarat të Amerikës. Po. Dhe, pastaj fati i Shqipërisë dhe i Kosovës, rjedhin si rjedhin, Kosova mbetet fillimisht në Serbi, pas luftës parë botërore, krijohet mbretëria serbokratë slovene, ku përfshihen slovenet, kroatet, serbet, malazezet, Kosova, pra shqiptarët, maqedonët, edhe vojvodina, por, nga vetë fakti e emërtimit, asnjë nga këta popuj s'ka pas asnjë të drejtë, përveç serbet, kroatet, edhe slovenet. Mbretëria serbokratë slovene. Dhe gjatë kësaj periude, Serbia ka pas elaborate për mi shpërngullë dhe mi qëtërsu shqiptarë. Dhe ka qenë një përpjekje që e shef gati të gjdo elaborati Serbis. Këta i thëtë du të mu zhytë sa ma shumë në analfabetizm edhe në fe. Këta nuk du të milion më shkun shkun. Qëto më sukut, mi thonë që të janë shumë të rëndësishme për ne. Po janë të rëndësishme, këtë e fakte historike. Jo, banga dalë. Se sa janë të rëndësishme, të parëndësishme i vlerësën së cili vetë. Jo, që kjo fjallia që e thamë falë të prashës e më keshë kuptove, thash më sotu të thotë, thuj ka dole që tojë, shka kanë thonë? Besim, e përmenim fillim si ti e pak më i malë se onë, dhe mund të kesh në gjukë të fjallë. Unë e kam në gjukë si i vogël.
që ju kanë thonë shqiptarve, ja u kanë shtin menje, duhet me kërku një falje për shprejen se mund bat me pipkjo, nuk e di. Shqiptarët nuk duhet me qu fëmit në shkollë se bën shqiptarë. Ju kanë shti shqiptarëve në kry. Në kry, po, që nuk duhet me i dërgu fëmijët në shkollë për mësim se bën shkollë. Do më thonë, qaq shumë me ta gërdit me që u fëmijë në shkollë, qaq let në kanë mashtru, që i bje më se që fëmijë në shkollë, se së shqiptarë mu, po bëhet armik i shqiptarë. Po, pra, më no, që farë filozofie. Dhe ta shti me keqarë dhe për duhet ta themë. Ka pas edhe prurje të prizve fetarë, kryesisht të gjallarëve se popullësia, shumica e popullësisë shqiptare në Kosovë ka qenë besimit islam, dhe kjo është e natyrshme. Po. Por që ka pas hoxhë edhe që janë pagu? Rus. Po, edhe rus, po. Është vërtet që ka pas hoxhë? Absolutisht po. Rus, edhe rus, ai ka fol shqip. Edhe rus, ka fol shqip, po i kanë trajnu këta. E di, e di. Se kanë pas shkolla speciale. E di, e di që shkon, po po na kishë spikuar. Ta kanë thua edhe priftrin ortodoks në Bullgari. Për mi bind bullgart që shpëtimi i tyne është nëse ata do të jenë pjesë e Serbisë. Pra është strategi serbe, që e kanë përdor aty ku kanë mujt dhe me specifikat veta. Pra, aty e ka që priftrin ortodoks, mi bind bulgar që e mira aty në mu bashku me Serbi, këtu ka që hoxalar, mi bind që mësit që një shkoll, ma një vish në përgjamia, edhe shqiptari s'ka nuk bën më shku në shkoll se bën shka dhe s'ka ku shmiru i gjonë në përlivave. Kjo është fakt. Historik, e ke vërtetu. Kjo është oral history, që i bie, është tregim që e kanë përcjellë shqiptarët brez mas brezi. Pa, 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 pa. Dhe, njerës që e në konë, unë të apë dhe i shemblë, unë këmë bëj liber për Mullazek Bërdynën, nga që një hoqë shumë e një ndritur. Mullazeka i kalon kafsht në Livadh, më shef të shku në shkollë. O shku ka bo shkollë. Atër o konë modë bile shkollë në ka kryin me dresejën e Gjakovës. Edhe kur o këthy, është taktu hoqë në katën ti. Dhe i kam ledhë fmit për me ju mësu dovë. Po kër i kam ledhë fmit me ju mësu dovë, e ka gjetë një abetare. Edhe i kam mësu më ledzu, edhe më kuptu, edhe ju ka spjegu histori Shqip. Dhe kër e kanë që nga presjoni i madhë në Turqi, më shku me këshyrë ku më gjetë vend që mu shpërngull Radovci, ka të unë jem. Më shku në Turqi, kër o ardhë më lazeka, i kam ledhë njerëzit. Edhe ka thonë, unë të japë dinin e së të japë drinin. A jetu i kuptu shto? Dini o besimi. Dini o besimi, kurse drini është drini i bardhë. To ka jonë, u i jonë. Pra hoxha ka thonë, unë e qitash të japë hoxhlakun, po së të japë i drinin. Ashtë një gjësi patriotike ka pasë. Pa. E kuptonë? Pa. Dhe këtu të ashtë nuk mujmë të njerëzit, asë mi nëzjerë si patriot, pas mi akuzu për veprime jotë mira në raport me pupullësinë. Por historia i evidenton këto situata, historia i thot, dikush edhe heziton, ka njerëmi i thonë, mirë për pa i nëzirë na edhe defektet edhe të mirat që i kemi pas, nuk muaj me ndërtu një tardhme me perspektivë. Kretë kuptova, frashe, njësa s'pi kuptoj, a duhet, as duhet më shku shkollë, se qëta s'pi di? Unë shkollë duhet më shku ditën edhe natën, sa të muajmë? E kam një informat të thjesht për frashe nështa, nështa është edhe e madhe, po, në ashta, mesatare se vogërës këtë më konë. A ka thonë, baba jëtë, i shes tokat e pa që u djallin shkollë, po jo, a ka mje që ti... Po, është e vërtet, baba e mi ka pas 5 dëtari tokë, se qash, neve nga qujnë rëndz, Radovci është një katun rëndz malit, rëndz bjeshkës, po, edhe tokë njerëzit kanë pas pak. Okej, që ka thonë? Edhe mu, kërë më ka që baba në shkollë, në fakultet, është fjalla, më ka thonë, tokën e shese pa shkollë. Edhe mu gjithë monë, sërë këmë shku në provim, mas pori më ka shku menjat e baba. Që unë me përfaqësu me dignitet, dëshirën e ti në raport me profesorët në fakultet. A një hesh patriota dhe dashës? Unë e që i obligim të së cilit për me qenë atë dhe dashës. A dhe një hesh, mrena? Në gjena shumë. Okej. Në thonë të drejten. Qaqë shumë gjena sa që ka një herë, dyqysh kur i shodë njerës që janë ma kozmopolitan, kështu ma internacionalista, thëmë, më sërshnur kështë që asë jemi pak sa primitive, kështu, abedin se këta mu kanë bo... Kur i e patriot, ki ko, mi dashtë edhe po, po i tjerë liri dashës. Po, mi respektu absolutisht. Se ki ko, se je ngin për veti. Mirë, po me dashtë tonë. Jo, kur e tonë, kur ngihesh, kur jo ngihesh, mu ngo për milion,
po krijoj plotësun me patriotizmin. Shikoni, mendoj që shumica shqiptarëve janë patriot. Këto e shohim edhe kur e fitojmë lojë. Po, ani mas dalin e mu luhat, pra, ose kur Majlinda Kelmendi e fiton një medaljen ton knaqen, do më thonë si popull. Sigurisht që knaqen. Është deli patriotizmit po, po, që ato do të më mbajt. Pa tjetër. Hajde, se nëse të kujtohet, e di që të kujtohet se historian e në fillim, thash, për du më fokusu një minon që në do më dheshin shumë pak unë alem atë, të cilin e arsëtoj se pjesa tjetër e bisedes ke më në pëlqej, si u thaj si këti emisioni, nuk kemi lonë gjo mongi, për du më nëllë ishte lufta dytë botërore, përfundimi luftës dytë botërore. Po. Për caktimi shqiptarve, fatin fatkecia, fatkecia në fat, edhe, për du më i thonë, qëto titojt punimeve tuja, qëtë libër, edhe shku. Dakord. Tashi, se cili popull, edhe se cili vend, i ka specifikat e veta të funksionimit në fillim të luftës dytë botërore. Kur ka ardhur nazifashizmi dhe i ka pushtu territoret shqiptare, Kosova dhe vise tjera shqiptare në Jugoslavi, kur e them që shtu në nënkuptoj shqiptare dhe Macedonis, shqiptare dhe Luginis, shqiptare dhe Maletzi, kanë qenë në nësëndimin e egrët Serbis. Dhe tash, ata popujt e qytet nëm, ata t'i gjojnë pikat të cilat janë të ndjeshme për ty dhe për mes të cilave ata mendojnë që ky popull do të kryoj simpati për ta. Dhe këto pika i ka prek edhe Gjermania dhe Italia. Madje në historinë gojore, popullore, Hitlerit i kanë thonë baba het, kurse Mussolinit baba mus. Shqiptartë? Po. Pse? Për shkak se kurinarë ata e kanë përzonë Serbinë për i këtuit. Po. I kanë leju shqiptarët më apë shkolla Shqip. Po. I kanë leju shqiptarët me përdor flamurin kombëtar. I kanë leju shqiptarët me manifestu në gjesin kombëtare. A po? Po. I kanë leju shqiptarët mu të bulirë shumë. Dhe ju kanë premtu shqiptarëve fillimisht që ne dhe të shpalim Shqipnin etnike, por nën nazifashizmin. Kje përësysh. Dhe shqiptarët e Kosovës dhe viseve tjera jenë josh nga kjo ofertë që u ka bo nazifashizmi. Dhe shumica e shqiptarëve të Kosovës, duke qenë se u ahoqi qafe Serbin, i kanë prit me simpati. Dhe në atë kohë kanë ngritë edhe një qeveri kuislinge nazifashistët. Kanë caktu edhe kryetar komuna shqiptarë. Madje deri në Novi Pazar. Po, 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 pa ta. Ikër ata, si mit. Dikush iku, dikush urtu. Okej. Po, kryesoria, dhe më thonë, unë zjerën si përfaqe, një supermacin që ose në lehot me e thonë, e shqiptarve në raport me situatën e përgjithshme. Madje dhe në Novi Pazar, së shpesher njerëzit i dhe ngatrojnë ca qëra. Në Novi Pazar, kryetar ka qena Shif Blyta, që është me origin nga Gjakova. Po. Dhe në luft pazarit që përmenë, patriot i madhë, pra, dhe në luft pazarit që përmenë, në rafshin e Dugagjinit, në zonën e Podgurit, që quhet nga shkolla ekonomike në Peje dhe deri në Stog, gjyshrit tanë kanë shku në luft pazarit, me parimin e mobilizimit, një burë për shpi. Një burë për shpi? Një burë për shpi, gjdo shpi një mashkull ka me që në luft. 3.000, në 3.000 nëse njoni. 3.000 njoni ka më shku në luft. Një shpi s'ka djallë? Një shpi s'ka djallë amnistohet. Një pjesëmarrës në luft ka mujtë me zavendësu dikush tjetër për arsye specifike. Okej, një djallë i hasretit? Po, pra i hasretit, ose që jo martur ishtë, ose që adionet, për arsye specifike. Okej, një burë, një shpi, një burë, një luftatarë. Dhe ata, të shi unë gjyshin tim se kam njohë, se ka vdek 2 vite para se me lindone, po dhe më thonë nga babaj, ta që kemi të rashigu që nga ka të regu, thëtë, na kemi shkumi një mu shqiptartë, që i bije, në Novi Pazar, që i bije, se gjysh jem ka qenë luft Novi Pazarit, luft Pazarit e kanë qujtë. Po, lufta Pazarit. Dhe thëtë, shumica e popullit që në konë shqiptartë, se na jemi shkumi një mu shqiptartë, në Novi Pazar, viti 1923. Kryetara Shif Blyta. Por, ka pas edhe një popullësit vogël, muslimane, bëshnjake, por që na kemi shku me imbrojt shqiptartë për shkak se qetnek të kanë sulmu pazarin. Edhe i kanë sulmu vlaznit tonë, prandaj edhe nga Drenica, po edhe nga Pëtguri, edhe nga Rafshi Dugagjinit, në përgjësien mobilizu, një shku me luftu në pazar.
Pra, në Kosovë, ka pas dy koncepte politike. Njëri koncept që me realizu interesin e Kosovës përmes nazifashizmit, që prajon këta njerëz, dhe koncepti i tjetër përmes antifashizmit. Po. Koncepti tjetër prajon partizant. Partizant, po. Dhe, më thonë të drejten, këtu, në fund luftës, po të mos ishte një pjesë e shqiptarëve me blokun antifashist, pra me partizan, shqiptarët kishin mujt me psu edhe ma keq. Po. Sepse ishin akuzu prej, edhe për një përkrahje që këta e kanë dhënë për nazifashizmin. Dhe para mendo, në përfundim të luftës dytë botënore, Gjermaninë e dojnë në katër zona. Interesi. Para mendo që na kishin bënë neve. Po. Dhe ma vonë, Gjermania ngelet e damen dy zona, Gjermania Federale dhe Gjermania Demokratike, nën Lindore, nën Rusin, pra nën supermacinë ruse dhe ajo nën supermacinë e Perëndimit. Dhe neve si popull i vogël dhe i pafuqishëm, do më thonë kishin mujtë me na shkatru edhe ma shumë. Pra duhet me i vlerësu edhe këtë pjesën antifashiste, sepse shiko që shka qenë platforma antifashizmit, të bashkohen gjithë popujt, në luftë të përbashkët, kundër fashizmit, kundër nazifashizmit, pastaj fund luftës dhe fitores ndaj fashizmit, se cili popull do të deklarohet për të ardhmen e vet politike. Që i bie Kosovës se ka pas drejt mu... Po pra, ta them një fakt që është interesant. Ku? Me 31 dhjetor, 1923, 2 janar, vitit 1924, në bujën të malësisë Gjakovës, është mbajtur ajo që në histori quhet konferenca e Bujanit. Pra është një mbledhje që është mbajtur me përfaqësues të partizanëve shqiptare, serbe të tjerë, ku është miratuar një rezolut në të cilën thuhet që populli i Kosovës pas përfundimit të luftës dhe fitores mbi fashizmin, gëzon të drejten e vetë për vetëvendosje dhe bashkim me Shqipërinë. Mbujan. Dhe kjo, Mbujan, të malësisë Gjakovës. Mbujan i sot është nën administrimin, po themi, të brenda kufive të shtetit shqiptar. Dhe më dhe nuk është Kosovë, po është në Shqipni. Edhe këtë rezolut, duke pa që Kosova përshet gradualisht pe i kthetrave të Serbisë, pas në vitin 1925, pas fuqjes e administrimit ushtarak, partizan serb ja rrin me mbajt një kuvend që është njërë si kuvendi Prizrenit, i kanë marrë në nënshkrimet me zëri dikon edhe të kinësit përfaqësuesve serb që kanë marrë pjesë në drejtimin e luftës, edhe serba kanë vendos, shqiptarët i kanë marrë aty këtu me zëri. Po. Por kanë marrë edhe serb përfaqësues të radhave partizane dhe njerëz të pushtetit që i kanë pasë të sigurt, është shfuqizu rezoluta e Bujanit dhe është vendos aty që Kosova të jetë pjesë e Serbisë. E Bujanin kush e ka bo? Bujanin e kanë bo... Emna, a ko? Për besë janë këta emna Fadil Hoxha dhe që kjo strukturë e shqiptarve që kanë marrë pjesë në luftë. Për fatë kjesë ka një tendencë që e demonizën Fadil Hoxhën. Po Fadil Hoxha duhet të analizohet nga shumë aspekte dhe këndëve shtrime. Dhe nuk është detyre jemja asë një historiani me shpallë Fadil Hoxhën, asë kështu, asë ashtu. Detyra jonë është mi afru faktet me pa që ka bo Fadil Hoxha, që ka pas mundësi me ba, edhe që s'ka pas mundësi me ba Fadil Hoxha. Dhe sikur se cili njeri, natyrisht, i ka edhe onë të veta pozitive, po i ka edhe onë të veta negative. Mirë për kërë analizën thëllësi, Fadili ka qenë normalisti Elbasanit. Po. Pra me shkollë të mesme. Na me gjithë të shkollas për mujmë ja qëllu. Pra ndaj për ato ko ka qenë jashtë zakonisht e fështirë, sepse pushteti Serbë dhe Jugoslavë ka qenë i pamëshirëshëm. Po. Sa shqiptarën e ka prish dajak, e ka burgos me burgim tron, i ka vra këta krenë gjënë se reqin e këta dhe më thonë të nacional demokratike shqiptare tjerë. Pra ka qenë një situatë shumë e zërshë. Ok, të këtë që ajo, dhe më thonë, e anullun ata, e shfuqizun. E shfuqizun, u fut administrimi ushtarak,
mas administrimit ushtarak u organizu kuvendi i Prizrenit, dhe në kuvendin e Prizrenit, serbët dhe malazerst vendosen që Kosova t'i takoj Serbisë. Dhe prej aty momenti... Qatyrën edhe viktimat e Tivarit, edhe ato kun... Po, edhe viktimat e Tivarit, se shi që ndodhë aty. Serbia, me strategjinë e vetë, për ta futur Kosovën përsëri në administrimin e vetë, për të mos lejuar që Kosova t'i bashkohet Shqipërisë, duhej edhe që t'i shkatronte ato forcat mobilizuara ushtarake shqiptare, po. Që ishin pleksur te personaliteti i Shaban Pëllushës, Mehmet Gradicës se disa të tjerëve. Por edhe kjo pjesa që ishte ngel partizane, dhe vendimi është për t'i qarmatos. I qarmatosën, pa. Edhe i futen radhë për t'i dërguar kense, për t'i ndihmuar popuj tjerë Jugoslavis, për t'u shliruar. Se ju të fort shqiptarët. Po, i qunë në për Shqipëri, në për Prizren, Shqipëri, edhe i qunë edhe i masakrun në Tivar. I kanë dhënu, terrorizu, sakatu, edhe në fund i kanë masakru. A i din historia botërore që to, a janë në për arkivat angleze, po, franceze, amerikane? Po janë. Këtë që to fakte. Janë, absolutisht. A përmenën këtë në bisedime? Që mu po që historikisht... Në bisedime politike, ku njerëzit dunë mi parafru palët, nuk lojnë me hika historie. Slojnë, do më thonë. Por është rëndësishme... Frapje fuqi e vogël. Po, kjo është rëndësishme, një fakt është të rëndësishme. Që ata që i dini, letëzojnë dhe interpretojnë këto fakte, e kryojnë dë vërtetën e tyne, dhe mas kryimit dë vërtetës tyre, e kryojnë qëndrimin për qështjit të caktuara. Të rast për Kosovën. Se shiko, në vitin 89, kërë suprimu autonomia dhe undan epokat, ky popull, lider të këti popull, inteligenca këti popull, i ka po punë te për të rëndësishme, për mësu avit një gjonë. Unë këtë librin që unë ty të adhurova, që është një për i librave që... Falenderoj shumë. Çka thot pozita geografike, politike dhe popullsia shqiptare në dokumentet diplomatike të Ministrisë së Jashtme të Britanisë së Madhe? Po, mund natyrisht gjitha librat e mija sigurisht që më pëlqejnë, për shkak se janë krimtarisht shkencore e mija, por... Ku shpashkroni o kjo, do më thonë që ti me sy je mirë. Me 15 vjetorin e oksigenit, po pra, në shenë respekti e konsiderate për kontributin e ti në afirmimin e vlerave kulturore e qytetare shqiptare besimit. Frashër Dena. Dhe të falendroj i Frashër shumë. Më thënë drejten, unë ta këmë dhuru me zemër këtë... Kështu se edhe në kur kemi bisedu të këmë thënë që 15 vjetë me majtë gjallë një emision pa lëvizur në kuptimin cilësor ose pa degradu dhe në një treg medial që është shumë jo lojal, unë nuk e di asë që shja ke arritë për me majtë. Dhe unë ty të përgëzoj shumë, por nuk jeti i vetëm, sepse gjithë kjo staf që puna shëshërën sonte, është meritor për këtë 15 vjetor dhe ruajtjen e cilësis në këtë 15 vjetor. Dhe nuk po të thëmë se më ke thirë në emision. Jo. Po të thëmë se e ndjej. Po të falendroj. Për të këthit e tema. Dhe kjo arsye pse ta këmë dhuru këtë libër është me pa. Në kohën ku po studioja në për arkivat britanike, i gjeta disa dokumente, që Ministria e Punëve të Jashtme e Britanisë Madhe, më saktësisht Eduard Grey, që ka pas rolin në më të rëndësishëm në konferencën e ambasadorëve në Londër, e gjeta që kjo ministri e jashtme kishë pas sektor të historisë mrena vertikale se funksionimit të saj. Që i bije ma shqip? Që i bije ma shqip, kure mora dhe unë e ledzova se qarë detyra shka pas sektori historisë mrena ministrisë e punëve të jashtme të Britanisë Madhe, e pa është që ata ishin marrë dhe me shqiptartë. Anglesë special, një sektor për shqiptarë. E kishin caktu specialistat mrena sektorit, mu marrë me historinë, kulturën, demografinë, para me ndotë, e saktësojnë historikën e zhvillime shqiptarëve, përmenin Skënderbeun, përmenin që shqiptarët
flasin një gjuhë, po që e kanë me dialekte, dy dialektet kryesore, thot përveç dialekteve lokale, janë dialekti Geg dhe dialekti Tosk. Është ndër vendet e rralla, thuhet, këtë ka thonë edhe Edi Durham, të shqiptarët që po e pyetin një shqiptar çaj je, përgjigja e parë e tij thotë jam shqiptar. Po, pra. Kurse te populli i tjerë thotë jam katolik ose jam ortodoks ose jam musliman ose jam. Kjo thotë është veçantia e shqiptarëve. Edhe mençuri. Pastaj kanë studiuar edhe pasurit e Shqipërisë. Krejt i din. Me lumenj, me bjeshk, me kodra, anglisht, gjitha i kanë studiuar. Ma mirë se na. Absolutisht, tash unë smart të guxim, më thonë ma mirë se na. Dhe kjo më intrigoi mu, perspektiva britanike dhe pasja e një sektori, mrena ministrisë të jashtme, që ja përgadit gjitha materialet e karakterit shkencor dhe historik, ministrisë jashtme, për me kriju një perceptim dhe pastaj për të marrë vendim për qëndrimin diplomatik ndaj shqiptarve, kjo mu më ka habit dhe më ka mahnit. Dhe këtu kom marrë motiv për me shkru, dhe më thonë me bok të liber, i cili është i bazum krejtësisht në arkivat e Britanisë së Madhe në Londër. Frashe na e precizoj, na elaboroj dhe ma mirë këtë afërsin. Unë besoj që do të naqë që shtu e ledzu, sepse edhe ka materiale që ja vlenë. Edhe më fascinon kjo afërsia shqiptaro-britanike-amerikane. Po? Natyrore, e zotit, e fatit, e qështu. Një punë më se arroni. Ta shti për me për këthy kështu. Britania është nona Amerikës. Dhe roli britanikve në këtë kohën moderne në raport me qëndrimin ndaj nesh ka qenë shumë pozitiv, jashtëzakonisht pozitiv. Dhe natyrisht që qëndrimet e Shtetet Bashkuara me të Britanisë së Madhe kanë një harmoni. Dhe këta e krijojnë politikën e jashtme në staza gjata. Bashk. Ta nuk bëjmë politikë jashtme ad hoc. Bashk. Dhe është fati jonë që në politikën afatgjate edhe në diplomacinë afatgjate të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata e kanë perceptuar që ky popull që ka vujt kaq shumë e meriton dorën e miqësisë. Edhe e meriton me ndihmu për më ushliru. Po këto du t'jem mirë njës dhe falendërus edhe ndaj disa personaliteteve. Qitë me si të këmë bo fotot gati? Këmë bo fotot. Personaliteteve qëfare? Cina? Personaliteteve intelektuale dhe politike. Unë ta këmë qitë njëllë Malcolmin, e ki edhe Oliver Schmidt. Noel Malcolm është një nga historianët më të mirë, jo vetëm në Evropë, por edhe në rang botënor. Dhe vlerësimi i gjitha çarqeve, po themi shkencore, akademike në Kosovë për Malcolmin është superlativ. Pse? Për shkak se Malcolmi e ka titullin Sir, që sër është problem me marrë në Angli. Në Angli nuk mundet me marrë gjithë se cilje. Dhe Malcolmi, edhe në vitin 1998, e ka bëtu një libër për Kosovën. Pra e ka bëtu historinë e Kosovës. Dhe e ka afirmu çështjen e Kosovës në çarqet shkencore, publike dhe politike në botë. Dhe kjo është mirënjohja ime, dhe më thonë, edhe kolegve ndaj Malcolmit. Super profesional. Nuk e kemi pa tjetër na mu pajtu me gjitha që i thëtë Malcolmi. Sepse shkenca, tu pas mos pajtu shmeria, jo shkon për para. Zilo. Por interesi jo në ka qenë që një personalitet si Malcolmi ka bo një histori për Kosovën. Një short history që unë kjoj pra një histori. Po, histori është shkurtër, profesor. Po, është të rëndësishme. Është te për rëndësishme, sepse historit e shkurta, me 2-300 faqe, ledzojnë në aeroplan, pej Frankfurtit, dhej sa të shkojsh në New York. Po, edhe mon mande krejon një prolog për me hi historit atë shtetit. Nuk, ka një herë, jënë kontraproduktive vëllimet që jënë shumë faqe. Se ato janë veç për biblioteka. Edhe janë për përdorim në tavolinë. Në spunë është nuk janë praktike me jashtu. Kurse Schmidti... Oliver Schmidt. Oliver Schmidti është antori jashtëm i Akademisë Shkencave të Kosovës. Kontributi ti... Të përmeni që është antori jashtëm, sepse shumë njështë nga kanë gjyku, sepse ajë, dhe më thonë, në botimet që i ka bo, si do mësë për Skënderbeun, të shi ka pas një, mund që të rëshikja dhe nga përkëthysi, që se përjashtojmë, thëtë Skënderbeu ka bo luft hakmarse. Për familjen e ti, që unë edhe këtë pjesë nuk e heqi. Unë e pranoj edhe që ka bo luft hakmarse ndaj Osmanve. Sepse ja kanë cenu interesat e principatës, e të familjes, e tjera, tjera.
Mirë, për qëllimi ka qenë më i madh. E kupton. Dhe Schmidti është një personalitet gjithashtu botënor, është një antar i Akademisë së Shkencave të Austrisë, një nga historianët më të mirë që i ka Evropa. Çyke. Po. Edhe austriak. Po austriak. Halo aktiv është. Zvicran, po mendoj Zvicran, po domethënë që praktikisht është antar i Akademisë së Shkencave të Austrisë. Tash unë shtetësi sakt nuk e di, a e ka të Austrisë, a nuk e ka, po po cilë... flas si origjinë ose kështu po. Edhe një arsye se njerëzit në shtadhe si janë të prirur me mendu. A më mirë Schmidti më konë me neve, më në shoka paka më konë kundra nesh. Unë jam për këta të parën, që tha, më konë me ne, po, po. Ai, shoki, jo të të shanë e të kritikon e të një manë. Po, edhe të shanë edhe të kritikon edhe, qyre, edhe. Nuk ka mendim unë i sënë në shkendë, që të kushe ka mendimin e vetë pa, të bazuar në bistë studimit që i ka realizu. Edhe nuk, historianin nuk ju referohet vetëm një proveniencë dokumentare. Për me trajtu një qështje, dush mi po, perspektive në shqiptare, perspektive në austriake, perspektive në britanike, perspektive në amerikane, qatë e zgjilë si problem matek, me saksi dhe gjonë të vërtetë. Po, absolutisht. Atë këmë lodhë? Jo. Fakt së lodhëm asëherë. Edhe një gjatë që e nisa me e përmenë. Nuk lodhëm në emision tonin se dyqysh edhe në shtë nga ka shku shpejt, për dhe mua beti ka qeni mirë. Mun ka përqy të... Pa na i lej protokolli, kështu strikt. Jo, marë për shqef kërësore mund zërë. Te elita intelektuale. Po. Shikoni, në fillim, qështja e Kosovës nuk është trajtu si qështje. Unë i kom ledzu vetë të stenogramet, deklaratat, intervistat e kongresmenve dhe senatorve Amerikanë. Kosovën e kanë pa në fillim në 89-ën, kërë suprimim autonomia e Kosovës, si problem të lirive dhe drejtave të njeriut. Qaq? Qaq. Pa, pa, pa. Dhe mrena disa vjetve, është arrit që Kosovat mos trajtohet si problemi lirive dhe drejtave të njerë, por si qështje që kërkon zgjidhje urgjente, sepse në qovë se nuk zgjidhet urgjentisht, atëherë rezikon që tjetë bombe kurdisur që mund të shkaktoj minimalisht luftë me përmasa balkanike. Minimalisht? Dhe, po minimalisht. Se shiko, luftat bëtnore ka njësur për arsye bile e para. Po themi, që ose shofim pse ka njësë dhe që ka morë si shkas, nuk na dele i gjë e madhe. Është bë atentati ndaj Franz Ferdinandit. Austria si harron kur Serbis? Po, pra si harron kur? Absolutisht si harron, si ja ka vra trashëgimtarin e fronit mbretënor. Po. Dhe tash, për këto arritje, dikush është meritor, besim. Sigurisht unë si jam meritor për këtë punë. Po janë personalitete që na duhet gjejmë rastin për herë t'i falenderojmë. Si Ibrahim Rugoven, Femi Aganin, Akademik Rëzhajen, Akademik Gazmen Zajmin, dhe personalitetet të tjera që arreten me bo homogenizimin dhe me mbyll një epok e me hap një perspektiv të re. Cila është epoka që umbyll? Umbyll epoka e Jugoslavizmit. Para 89-ës ka pas grupe iligali që kanë lëviz, ka pa, kanë shkru parola, kanë i grupe marxist-leniniste, po me orientim patriotik. S'kemi asi problem këtu. Po, të, po, s'ka mund diskutim. Mirë, po shumica njerëzve në Kosovë kanë qenë pjesë e sistemit. Po, po. Tash, Serbia dhe Jugoslavia në kanë dhunu në kuptimin e drejtave kombëtare, se s'na i kanë leju. Bile, bile, patën prodhu një farë termi pa lidhje kombësie. Pse na kombësi për shkak se e keni shtetin nëndë? E keni kombin diku tjetër. Po, dhe e keni kombin diku tjetër, edhe sa që rrihet këtu, rrini që si rrihet shkoni atë tjetër. Me këtu ka jetë këtu. Më thonë kjo strategji e Serbisë. Edhe janë pikrish ta kuadra, dhe më thonë, këta njerës, që e kriju një kauz, e cila u bëtë qështje. Dhe është proklamimi i kësaj politikës paqësorë, dhe në që se analizojmë, Rugova thoshte, na e dum, paqë e liri dhe pavarësi, e dum Kosovën shtetë të pavarën, po me paqë, jo me luftë. Po. Tonë e kanë ditë që zbojtë kjo punë. Edhe vetë Rugova e ka ditë. Që zbojnë me paqë. Që smunësh me paqë, me realizu, sepse e njofim atë që e kemi përballë. Po. Serbinë. Po. Mirë, po si ndryshe do të fokusohej e gjithë elita diplomatike edhe politike e botës ka Kosova. Sepse
Kjo politika paqësore rrugos nuk ishte as gandizëm, kush e njeh gandizmin e din. Gandizmi o kon trejnë anglisë gjithë ditën të shëndor. Po. Kurse Rugova e pa thonë, nuk kemi zgjidhje tjetër. Politika paqësore na duhet sepse duhet ta proklamojmë qershin tonë në botë. Mirë po, në qovë se cënohet pragu i shpis, dy dur për një kryon. Dhe më thonë, është për te gandizmit. Po. është një logikë, një politike paqësore për përfitimin e miqve, po në rrasë se cënohet si fizik atër, duhesh me luftu. U kuptum, po. Po. Edhe mbi këto parime, dhe më thonë, është kryon një loj simpatie për politiken paqësore. Pa tjetër, ma vonë është radikalizu situata, edhe doli në skenë ushtria lirimtare e Kosovës. Po. Edhe pa kombinimin, që edhe këtë po du mu mënu me arsitu, pa kombinimin e elementeve politiko-diplomatike, të politikës paqësore, sensibilizimit dhe ndërkombëtarizimit të çështjes Kosovës, dhe barzve të saj si Rugova dhe të tjerë, dhe pa luftën çlirimtare të Kosovës, Kosova asnjëherë nuk e kishë fitu lirinë edhe pavarësinë vetë. Absolutisht jo. Sigurisht mendimin... Në këtë situatë, përcaktuese është fuqia NATO-s, sepse 78 ditë është sulmu Serbia. Paramendon NATO, për 78 ditë ka sulmu Serbin. Sa ishtë dasht na me sulmu Serbin me këto forca tona të vogla, me kapacitetet vogla, për me detyru mu largu për i Kosovës. Prandaj, faktori i mrenshëm, ka pas rol shumë të madhë, se i ka inicu qështjet. Kurse faktori ndërkomtar këtu, William Walker, në masakrën e Reçaku, tha, kjo është krim kundër njerëzimit. Dhe që aty ndroj situata komplek në favorin e Kosovës dhe përgaditja për ndërhyri ushtarake. Ku pas taj Wesley Clarku, e thot në librin e ti pe parafrazoj, në qovë se do të mlente politika, unë për 28 ore kësha gjënëzu Serbin. Po. Wesley Clark. Edhe Michael Shorty, thë e këtë pra ndaj, na duhet me qenë mirë njës, ndaj komunitetit hebre, sepse Albright, Clark, e tjerë kanë qenë hebrej. Dhe mirë njës, ndaj civilizimit, qytetnimit botënor të drejtuar nga shtetet bashkuarat e Amerikës, Britania e Madhe, Gjermania dhe të tjeret, që në momentit kër neve nau ka kanos zhbërja, ata kanë dalin kratë të Kosovës dhe të kratë shqiptarve, për të na mundësu neve që të jetojmë të lirë dhe të pavarën. Pra ndaj dhe sëtë zdu të ma abuzu me atë mundësi që ne kanë donë ata. Kur për jetë? Absolutisht. Dhe mi qenë mirë njës gjithmonë. Të lëmë të goja, logaritë vetën që deri që tash ke qenë shikus i qëti emisioni. Shë ke shë thonë? Në ka lodhë që kjo. Unë e të kisha shajtë, si shikus. Ok, së problem. Pse marë kë edhe shok të vetë nuk dalin javë për javë me folë që si seme të meqme e me në këfilë. Të kisha shajtë. Pse zdel këj me shok të vetë javë për javë me majtë emisionet? Fakt kjo javë për javë në shtashtë të zërshme, po... Po tash, një javë ti... Që mund të bëjnë debate me nivel intelektual dhe profesionist, është e vërtet që mund të... Ose, o kam hidhe që tu me t'i vdu do kamera, e me t'janë gjitë emni Big Brother Oxygen. Hej, shkencëtarë du mi mbledhë që tu. Shkencëtarë shqiptarë, me po ma betë shkencëtarë. Bukën ju bi, ju dhe që ata... Jo bëj, votoni. Nuk në këshirë kush. Po e këshirë se, me folë shkencë. Të falenderoj, i kom 1 000 000 titë i shtu. Kancëja ime, falenderoj juve, falenderoj juve. Përbes. Kujtë i interesant. Sekretar shkencëtor në Institutin Historisë dhe Prishtinë, me vite për shkrum koordinator për Kosovë i projekte Using of Alternative Sources, që e lakë i keni, hini hullëm tali. Qëtën, frashër. Nuk bëhen për 2 orë, 2000 vjetë historijera, a ki shpi, që u bëhet shko shpitome. Falimderi shumë. Frasher Demaj, falimderi shumë, profesor. Nëci e ime. Nëci, shikus të ndërur, edhe reprizën kësheni. Na duhen mi dëgju këto fjallë prej shkencëtarve, si shishtë e sonte Frasheri. Falimderi shumë, besim. Respektor ju edhe për gjithë të ekipën e të mështë.